Të ndërruar të reshikus mi mbrëma, nisim emisionit debati botërorit. Kush do ta fitoj kupën e botës ditën e diel, Franca apo Kroacia? Këto ditë gjithë bota është mbërthyrë në këto ethe. Edhe sot un kam të ftuar interesant, ndërkohë si gjithmonë do jemi në lidhje të drejtë për drejtë me bashkëpunëtorët tan në Moskë, Ivi Shkreli dhe Blerina Mamutaj. Mahir Halili, ish futbollist i Tiranës, mi mbrëma miserët. Mi mbrëma. Mahir. Ha. Kanë zënë emocione tani se ju futbollistët i keni emocione ndryshe nga të tjerët, ha? Është vërtet, është për mua është zhvillonje botëror shumë e bukur. Pavarësisht të higën ekipet që pretendojnë që mund të ishin finaliste, po ekipet e vogla si Kroacia, që as nuk mendoi më parë që mund të dilte në finale, ka treguar një forcë. Ç'është ky kombi vogël, kjo Kroacia? Ç'është ky kombi vogël që është kthyer në mekën e futbollistëve në një kombinat parash, një kombinat talentesh? Po faktikisht kombet e vogla kanë treguar edhe përpara. Po themi për Uruguayn që është 3 milion. Atëre përjashto Uruguayn, do të thon Kroacia është. Po Kroacia është një djep i talenteve, do të thon e ka treguar. Çfarë ndodh aty? E ka treguar edhe përpara në ish Jugosllavi kanë nxjerr shumë talente, Boban, Prosinecki, Shuker, që kanë qenë super yje. Dhe vazhdojnë të nxjerrë tani Modric, Rakitic, Perisic, Mandzukic. Ai trajneri i Kroacisë, Dalić. Me që ka qenë trajneri i Dinamos dhe ka qenë këtu në Shqipëri, dhe ne Kroacia është afër nesh, na do ne, dhe pararësit e Kroacisë janë i lirë, edhe ne kemi qenë i lirë. Dhe ai trajneri i tyre ka qenë i Dinamos, tani është trajneri i Kroacisë e cila është në finale. Këto janë arsyet e mëdha pse jemi ne me Kroacinë? Po, s'diskutohet. Gjithë bashkë. Gjithë bashkë. Qa logike e fortë. Yllieta Liçka, ish ambasador i Shqipërisë në Francë, shkrimtar. Në fakt, doja të shkruaja disa ish aty, se ironia jote është shumë thjeshte, po edhe unë mund të bëj ironi me ty. Ish, kur vetë të shkrimtar s'kishte ish. Ti je shkrimtar. Jo, para gjithash jam pedagog në Universitetin Evropian Tiranës. Më falni se gabova unë. Më falni, Yllieta. Pedagog në Universitetin Evropian Tiranës, edhe regjia në titra, do thënë, ashtu ta shkruaj. Ky është shofiqi. Ky është shofiqi yt. Po. Okej. Tani atje te ofiqi yt i shpjegoni një gjë nga botërori këto ditë apo atje bëni shkencë të madhe dhe nuk merreni me këto gjëra këtu? Po provimesh në fakt edhe. Ke provim bie në pyetje nga botërori? Jo. Jo, nuk bie. Jo. Madje shmangim. Më të sfikoj kur nxjerrin celularin për të parë. Yllit. Me ke jenë këtë botëror? Me Francë? Jo do më zëshurish, po nuk jam shumë tifozo. E ndjek, më te prargëtojmë kur shohë futbol, dëfrejmë me vjellë. Edhe si qëta dhe, po shohë me kënaqësisë nga që ka pasu shumë emocione si kampionat, edhe po e ndjek me shumë kënaqësi. Po jo do më zëshurish. Të shë jam bërë shpirtërish deri diku si gjithë Balkanësit me Kroacinë. Për këto arsye që tha shumë? Apo ka në arsye më shumë? Jo, edhe kjo që mori farë orientimi këshu, po natyrisht e dua se kam jetuar dhe unë 6 vjetë në Francë dhe kam një simpati për ekipin francez. Tani je me Francën me Kroacinë, se ndaj e këtë? Se kam ndarë akoma më ndjenë. Se kam ndarë. Do të ke ditë, dirë të djelen, ndaj e... Pikërish, po reflektoj. Po ti eshtu të djelen, do të thrasë tu, po ti zakonisht jemë shumë në avion se sa në Tiranë në shpi. Kam i të ftuar sot me të vërtet speciale. Do dhe në kishim bërë bised që ditë në parë botërori që në qofë se Franca do ishte në finale, ajo do ishte këtu. Dhe si vajzën regullë që ka qenë gjithmonë korekte dhe mbante e fjallën, edhe këtë ere mbajti fjallën. Ish Ministrja e Inovacionit, ish deputete Partisë Socialiste, Milena Rido. Mi mbrëma, miserët. Mi mbrëma, faleminderit për ftesën, po kjo vajzën regullë më duket gati si sharje, kështu që të lutem gjej një epitet tjetër. Më falë. Në ritransmetim nesër ma ishni këtë. Vajzë regullë, të lutë. Vajzë regullë, më falë. Tryqen. Ndihesh franceze shumë këto ditë, ani mos thuaj që unë jam shqiptare, po në botërorë. Jo, është më keqë se kaqë puna, unë jam shumë e dyzuar. Se unë nuk e di, a e dini ju, po unë kam një gjyshe kroate. Unë kam qerekun e gjakut kroatë. Po nga ta dini me këtës, në e kemë bajtë të fshetë? Jo dhe aqë, po... Gjyshe kroate, po... Unë kam një gjyshe, mamaja, mamas time është kroate. Wow, po... Kroate. Kështu që... Si qëtë? Neda Drezga.
Kështu që sa e bukur kjo. Kështu që un ditën e dielën jam. Ishte ministri i inovacionit edhe komunikimit vjen ta jep lajmin këtu direkt edhe kur s'është ministre. Kështu që un jam komplet e dyzuar ditën e diel, jam midis dy dashurish. Dhe Shqipëria s'është fare aty. Shqipëria s'është në finale, ç'të bëjmë? Ti erdhe nga Franca dhe të pyeta atëherë në studio që si mund të lësh Francën e të bësh këtu ministre deputete. Unë the kam ardhur të jap dhe unë kontributin tim e tjetër. Edhe të thashë nuk të besoj fare këtë. Tani u ktheve prapë në Francë. Po, ti je kështu, it's coming home. Një sekond. Kjo unë patjetër, po jam në Francë, po fakti është që kontributin tim mendoj se e dhash. Kaq, mbaroj? Në gjërat që kisha unë detyrë të bëja, Shqipëria është nderuar në çështjet e administratës publike në rrugën e saj drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, është ai një nga detyrat e shtëpisë që kemi bërë më mirë. Po me atë statusin që e morëm, po do ta marrim vitin tjetër si ajo që. Një sekond, po flasim. Ai ku po në botrorin tjetër ne do ta marrim. Një sekond, po flasim për administratën publike, për administratën publike nuk është fare kështu, është detyra që kemi bërë më mirë nga gjithë. Hapin në negociatave. Tash i kontributin tim pra po flisnim. Po mirë, ti je pjesë e ekipit, ka thënë. Patjetër, ja do flasim për ekipin, do flasim. Ne jemi pjesë. Për ekip do flasim sot. Okej. Arbër Hidaj, gazetar më mbrëmë serët. Kënaqësi si gjithmonë. Çfarë ndodh aty në Francë, po? Se isha atje, po vetëm thirrëm sot. Atje ishte një atmosferë e zakonshme, unë isha në Strasburg dhe pata fatin që dhe kur ditën e nesër. Në flak, në? U ktheva, në ishte isha nga Frankfurti, udhtimi dhe të nesër më pas edhe festimet e kroatëve. Francezët të herë e parë që shikoja një atmosferë të jashtëzakonshme, me shashka, ishin më keq se shqiptarët. Gjithë populli, me gjithë fëmijët, familjarisht ishin të gjithë në sheshin kryesor, ishte një atmosferë jashtëzakonshme. Me fishe gzjare, besoj dhe ju e keni e patë dhe vetë. Jo, në sole pamit dhe ne i transmetuam pamit. Kënaqësia, do më thënë, i ndiheshin shumë krenar, ajo që pash ishte një, por para ndeshjes, vura re që kishte edhe shumë njerëz të cilët ishin me Belgjikën, për shkak edhe të lidhjeve historike dhe duke qenë që Strasburgu është një qytet që më parë ka qenë gjerman, ishte bashkuar Francës më vonë. Me burg pra? Dhe ishte një atmosferë jashtëzakonshme. Sidomos edhe pastaj Kroacia kur kualifikua në Frankfurt. Tani kombet e vegjël festojnë se kuptohet, po kanë të drejtë dhe kombet e mëdhenj të festojnë kështu siç mendojnë. Dogjen, ata francezët e dogjen, unë nuk e prisja të ishin kaq të çmendur. Dhe në një qytet që mbaj përqetësisë, Strasburgu, zonja Rita e di, zoti Aliçka e di, është një qytet shumë i qetë. Por atë ditë u dogj, u bë një atmosferë zakonshme. Sokol Paja, gazetar, më mbrëmë serët. Mersi. Sokol, për ty ka një gjë të veçantë kjo finale? Jashtë masë e veçantë, sepse botrori tani ka hyrë në fazën finale. Është shumë emocionuese sepse për herë të parë në finale është një ndër ekipet më të dobta në histori për sa i përket renditjes të FIFA-s. Është në vendin e 20 aktualisht. Kush? Kroacia. Dhe kemi pjesën e ekipet më të dobta. Jo, ekipet më të dobta duke ofruar renditjes. Ajo renditja atje, më thon ajo tregon një farë historie. 27 edhe. Por ne si ishim as për vend të 77 për shembull. Kemi domethënë një ekip të madh siç është Franca, që vitet e fundit ka dominuar temi skenën e futbollit. I tashu një Kroaci e cila ka ardhur si e papritur, nuk është menduar asnjëherë favorite. Madje siguroi biletën duke bërë ndeshje me Greqinë, ndeshje play-off. Kështu që bukuria e këtij kampionati botëror ka qenë Kroacia, dhe nëse ata nuk fitojnë kupën prapse prap, ata kupën e tyre kanë marrë. E kanë marrë finalen e tyre. Dhe besoj se më shumë tifoz do ketë. Më vjen në Francë se Kroacia e mori botrorin, kaq finale. Dalja deri në finale ishte gjithçka themi të vërtetën sepse ata arritën qëllimin e tyre. Okej. Okay. Artan Manushaqe, jurist, më mbrëmë në sevet. Faleminderit për ftesën. Tani, sot atmosfera është ndezur nga të dy kampet, edhe të Francës, futbollist, trajner, edhe të Kroacisë. Si mendon, kush e ka atë moralin më lart? Se francezët duken si më të sigurt, nga që ata e kanë fituar një herë dhe tentojnë për herë të dytë dhe kroatët sado prap fitojnë për duan ta fitojnë për herë të parë, janë kombi vogël. Kroatët deri tani për mua kanë fituar botrorin, pasi janë prezantuar shumë mirë dhe në mos gaboj është i vetmi ekip ballkanik që ka dalë në një finale të një botrori. Nuk dim në një ekip tjetër. Jugosllavia? Nuk e di këtë. Nuk ka dalë. Finale evropiane ka dalë. Finale evropiane ka dalë, por në botror është është i vetmi ekip, pra kjo është si ekipi i parë i Ballkanit. Bile kryeminist i tha Ballkani perëndimor,
e për pak të shtha, është edhe Shqipëria aty bashkë me Kroacin në finale. Përsej por nuk e tha. Përsej përket Francës, mënyra do më thë se këtu diskutuaj që ka i loj entuziasmi dhe si shpjegohet që kombet e mëdhaja kanë këtë loj entuziasmi. Shiko, Francesët janë shumë të ndjeshëm. Për shkak të, sepse karta universale e drejtave të njeriut lindi në Francë, më pas kaloi në Evropë, u shpërnda në... Nuk besoj sa i Mbappe di këtë kartën e drejtave të njeriut. Jo, ideja që ndron te lirit, pra, e di, sepse po ta shikosh Francën. Nuk është francez. Po ta shikosh Francën, vitet e fundit, Franca është kombi që është sulmuar më shumë nga sulmet terroriste. Pra i duhesh dhe kjo finale, i duhet dhe kjo kupe bote për t'i dhënë një motiv më shumë kombit francez. Pasi ka marr kosto globale në mënyrë specifike në proporcion më shumë se që takon po themi shteteve tjera. Mua edhe tani kur flet për Francën duket sikur flet je kundër prishjes teatrit kombëtar. Atëherë nuk mund ta kuptoj një francez prishjen e një teatri kombëtar. Ah, të dola të thotë të ngrita topi lutje. E kupton, fani për shpreh, këtu u bë lavazh truri njerëz apo një francez e kupton do të prishë teatri. Ti thosh prishin teatrin 80 vjeçar. Atëherë, do jap një shembull shumë interesant. Zotria ka qenë ambasador në Francë, zonja jeton në Francë. Katedrale Notre-Dame-it, ka qenë një ambient ku luhesh bigjos, kryesh prostitucion, në kohën e Napoleon Bonapartit. Një ambient i shkatëruar, çfarë i bëri Napoleoni që në periudhën e vet, pavarësisht se përdori, po themi, deri diku fem për t'i dhënë një nukul popullit francez apo për të fuqizuar pjesën e vet pushtetit. E restauroi. Kulturës, trashëgimis, si natë periudhë i dha, jo vetëm në Francë, po në tëra vëndet që aji, po themi, ekspansoj, i dha një model tjetër. Napoleon ishe i shkurtë, kriminisi i Rama është i gjatë. Kultura, atër, ushtarët i thoshin Napoleonit Letonde, i thoshin. Pse i thoshin Letonde? Rondokopi ose py ka përdoret. E ka shkatu Stendali, Ravignan, e ka shkatu shumë shkrimtar. Oke, se s'kemi lidhe me futbolin të përdojnë për të element, për këtë pjesën, pra, induktoj mënyrën e vetë, e të kultura, e të arsimi, e të kodit civil, e tjera, tjera, për t'i dhe një zhvillim tjetë një statit dhe Francës edhe botës, edhe Europës. Oke, se këto janë 7 emisionet tjera. Po si ka qënë rruga e Francës dhe Kroacis nga ndeshe e parë dhe rimë sotë? Ndjekim 2 inserte me golat dhe gjitha ndeshe. Steals the ball off Guerrero. Here's Giroud. A deflection and Mbappe gives France the lead. The youngest ever goal scorer at a World Cup for France. 19-year-old Kylian Mbappe. So France to maintain perfection. Mbappe. One dream, one moment, one team, one year. And still, Kylian Mbappe. One truth, no fear. Here was off balance. Tweedy and Mbappe! Oh yes! France in this seesaw game! Good ball, Giroud. Helped on here, and Mbappe's got another one! 4-2! France are unbeaten in their last 8. The Group A winners facing this free kick. Griezmann. And hunted towards goal and in by Raphael Varane! The defender! And it is the opening goal of this match. To Lisa. Here is Antoine Griezmann. Griezmann to shoot! And it's gone in! And a
mistake from the highly experienced Uruguayan goalkeeper. Griezmann was the shot. It looked to be a regulation save. So here it is, the first semi-final of the 2018 World Cup. Hazard. Hit well and deflected over. My goodness me. Griezmann with the corner, kicking him, Titi! Arriving on the near post, there's the breakthrough. It's France now can sniff the World Cup final. And it is over. Allez les Bleus, all the way to the World Cup final. Brave Belgium eliminated. The great adventure begins for Croatia and Nigeria. Many fun and games towards the back post. Rebic got the flick, it's in! Flying header from Mandzukic, diverted in. Modric surely seals it for Croatia. And it is the perfect start. They have beaten Nigeria by 2 goals to 0. It is Messi's time. Then tonight will have to be a major turning point. Win tonight for Croatia. Ricardo steps across at the other end. Oh, that's a gift for Rebic, who finishes it absolutely magnificent. But they were punished in stunning fashion. And now, Modric. Now he'll unleash one! Sensational goal! And surely now, Croatia's golden generation are on their way to the last 16. Kovacic outside him. Rakitic goes on. Kovacic, Rakitic, they're going to walk it in! Job done in style for Croatia. Argentina. The stars need to align for Iceland. Kovacic doing well. This could open up for Croatia. Who can finish it now? In style! Croatia up against Denmark, but one of those flags will be folded away. Blazed across goal by Veselko, and turned back in for the equaliser! Mario Mandzukic! What a start for both of these sides! Next penalty, they are through, and he's done it! Croatian celebrations! Glorious Russian night! Here's Mandzukic. It's in! It's Kramaric! It's 1-1! Claws Croatia level again! The telling blow to end the Russian carnival. Rakitic! And Russia! But it is Croatia 4-3 on penalties. Semi-final night in Moscow, as Croatia and England. Touch for Veselko, aimed in beyond Mandzukic, and fired home by Perisic, satisfied, at least for now. And the semi-final is back where it began. So though did Perisic, Mandzukic! Croatia hit the front, Mario Mandzukic pounced, and England are hot! Croatia, for the first time ever, will play in a World Cup final. Ai, goli Mandzukic. Ah! Ishte falla ju? I Perisic. Perisicit? Ja. Unë mendoj që jo. Nuk ishte falla. Mendimi im, pasi mbrojtësi ishte pak më lartë, nuk ishin gjithë, do të thonë. Në moment që janë shumë afër, atë erë si. Tani po bëj pyetje ndryshe. Sikur Sulmusit ishte mbrojtës, dhe mbrojtësit ishe Sulmus, me atë veprim, që është? Asi gjithë, si jemi është. Vazhdo të loja. Po, ka pas raste që është largu topin nga mbrojtësit në atë mënyrë dhe si jepet fare faul në zonë. Duhet apo dha faul dhe jepet penalti në atë raste. E kanë justifikuar Franca dhe Kroacia daljen finale?
Unë them të dyja e kanë merituar finalen. E kanë merituar. Me ndeshjet që kanë treguar nga fillimi deri në fund, e kanë merituar plotësisht finalen. Tani, Franca s'ka bërë asnjë shtesë, as penalti, dhe i ka fituar gjitha ndeshjet. Ndërsa Kroacia... Kroacia... Në ka këtu një qikë shpirtin, do të treja ndeshjet me shtesë, të treja, do në jashtë grupeve. Unë mendova që ndeshje me Anglinë, Kroacia dëhunte, duke menduar që kishte dy ndeshje që kishin luajtur nga 120 minuta, dhe thoja, do jesh të lodhur se... Po? Faktikisht, kur luan dy ndeshje nga 120... Qa është 120 minuta, se vetëm kur luan vetë e di? Qa është? Po është... Të merë, do thonë, të merë, jep maksimum... Sa e të ka rënë në karirën të luash 120 minuta? Ka pas, ra. Sa? 4-5 herë. 4-5 herë, në Kupa, zakonisht. Edhe në këto, në ndërkombëtare? Po, edhe në ndërkombëtare. Kur ka mbaruar 120 minutë, që ke bërë? Jo, ka shku ndeshje me penalti, kemi fitu, jemi kualifiku për shemë... Me të Hungareze? Me Tiranën kemi pas me një ekip Bielorus. A, Bielorus. Ne këshin mund 3-0. Atje? Atje. Po. I mundëm 3-0 këtu, dhe shkojmë me penalti dhe fituam. U kualifikuam me penalti. Po si ishin ato 120 minuta, ato 2 shtesat, 55 minuta, ha? Po... Sa ditë dhe pushim në basa saj? Si, sa... Mbarojnë ndeshja, u kualifikuam, sa ditë dhe pushim? Jo, direkt fillon... Jo, fillojnë stërvitjen, do të thotë të nesër me bëjmë të letë, pas nesër fillon normal stërvitja. Si gjithmonë. Kurse këtu në botëror, unë them që tre njëri vepron që ose pa relaksimin e ekipit anglez, ishin me pishin... Një dhe gjëra bëjnë edhe ekipit e tjera, sepse që është shumë ngarkuar si periudhë, dhe më thonë 3-4 ditë pushim, atërë si bje që lojtarët më tepër mërë me gjërat... 32 ditë 7 ndeshje, është normale? Normale, është në gjeshër, dhe më thonë. Po zakonisht... Një ndeshje në 4 ditë, e? Zakonisht, këta kampionatet anglesë, franceze, spanjolli kanë këshu ndeshje, gjithë 3-4 ditë, sepse kanë kupat, kupën e mbretit, kupën... Po mirë, është tjetë gjë, ti i mbledhë aty dhe... 32 ditë 7 ndeshje. Kurse këtu japin maksimumin, atë ndoshtë atje edhe mund të bëjnë dhe një devijim. Tani po bëjnë dhe një pyetje tjetër, këtu botërori nuk ka lekë, pse luajnë këta? Po... Për fanellë. Si e tha ish ministrë, më mirë të marë kupën e botës për gjithë Francën, se sa të marë... Lere të na e thotë, se s'na e ka thënë akoma. Zotë Jeliqka, e kanë meritë Franca dhe Kroacia që janë deri këtu, me atë që ti ke ndjekur, me atë që i argëtuar? Ma dje, se cili ka dëshirën tjetë profet, po unë më ftuar në një program televiziv me këte ekip që ka Franca, nuk është loja që mua më pëlqenë, unë më tepër kam pas preferuar një fizionomi më elegante të Francës, si gjithmonë mbaj kam parasysh ekipin e viteve 92, 96, me Henri, me Zidane, me Rostome... Që dole kampion 98? 98, dhe ma dje s'm ka pëlqyër kjo si trajner Deschampi, sepse në përfurën trajneri edhe fizionomin e lojës edhe fizionomin e taktikës, është atë lojë që ka luajtur vetë Didier Deschampi, atë... Atë taktikë? Atë taktikë të rëndë të fort, e ka qënë shkatë rusë, ka lujt një Itali. Një fort, i rënd. Ndërkoj që Franca, gjithmonë e se cili bëjt specializë nga jashtë, po ka tra njerë shumë të mirë, ka për shumë, Saint-Étienne i ka Rostone, Rostone ka qenë i lojtarë shumë teknikë, shumë elegantë, shumë shumë. Për të mosforën pasaj që ka Zidanin, merë Zidanin edhe... A i është maja e futbolit francesë? Për mendimit tim po. A i është, nuk ka. Edhe... Jo Michel Platini? Edhe... Për mua, Zidane. Ajo eleganca e Michel Platini. Platinia që me... Kam sa... Që nga i moment s'kam parë më futbolist më... Nga që në natur, më ekspresive, më elokuent Platini. Ore Platini... Si individ në zë Zidane... Eleganca... Êshtë i heshtur... Eleganca e Michel Platinis... Zidane... Jo, pa tjetër, po them si individ. Zidane e ktheu në filozofi... Bluzën e lëshuar, këshu, ha? Se fusë asë njerë... Se fusë asë njerë brënda bluzën. Qiko, Zidane e këtheu në filozofi futbolin, në taktika, inteligencë. Kështë kënajsi që vjen një idetë të filozofi futbolin. Cëmë përqenë më shumë Michel Platini se sa Zidane? Kështë më karizmë jashtë fushës. Po edhe bënte gola këshu më spektakularë Platinia, se Platinia që më shumë i gola shënë, se Zidane ishte më të e për playmaker. Në këto momentë më njoftojnë që jemi në lidhjet të drejt për drejt me Moskë, me Ivi Shkreli në atjemi. Mbrëma, Ivi.
Ku ndodhesh dhe çfarë po ndodh aty në Moskë sot? Sot Landi jam nga sheshi Pushkin, është një sheshi lart sheshit Kuq, quhet sheshi Pushkin. Sheshi Pushkin. Po. Po. Është një shesh i populluar, sot ka qenë i populluar nga tifozët kroatë, të cilët kanë filluar një festë parakoshme. Një festë, mendoj, një festë të paraprake. Besoj se ato besoj më shumë për një fitore në këtë kampionat botëror. Francezët janë më të kulturuar, kanë qenë nëpër bare, kanë zgjedhur të bare, kanë zgjedhur nga një pirë, nga një kotë. Francezët po merren me kërkime shkencore, me gjëra të mëdha. Po, nëpër muzeume, nëpër parqe, kanë zgjedhur një pushim pak kulturor, një libër përpara. Kurse kroatët kanë gjithë ditën sot, festojnë, këndojnë, pinë bira, një festë parakoshme. Tani, na shpjego pak atë bluzën tënde, çfarë lexon aty? Duke se bërë si ai te video që sa i del ndron bluzën e ekipit të radhës. Ja, ja, është thjesht një bluzë azhë. Shkruan në një gjatë, në një Kroaci, në një Francë, në një gjë? Ja, ja, ja. Ja, nuk shkruan azhë. Ivi, a pa dhe mundësi sot kontaktosh me ndonjë tifoz francez apo kroat? Landi ka pas shumë tifoz kroat, nuk kam kontaktuar, sepse është pak e vështirë me to. Nuk kam kontaktuar. Po nuk i thoshe dot që je shqiptar dhe duam shumë Kroacin? Ja, nuk kam kontaktuar. Nesër mendoj të marr një flamur shqiptar, ndoshta do më afrohen. A, po të marr flamur shqiptar të afrohen, a? Po, afrohen. Shumë interesante. Shumë interesante kjo. Tani, pyetje për Ivin. Çfarë pinë francezët, shampanjë apo bira? Apo e kanë kthyer me vodka? Ja, kanë kthyer me gotë. Vazhdojnë të jenë tradicional me një gotë verë përpara. Nuk e kanë kapërcyer të vodka. Shumë mirë që e kanë, që e kanë të garantuar nëse që fitokan, do me dhe. Kjo dhe bindje, nuk i traktojnë disa gjera francezët. Ivi, a i një Yllieta Liçkën? Ja, ja. Nuk e një. Do dhe në të sugjeroj që përvec se ka qenë ambasador në Francë, se ti nuk meresh me këto gjera, mund të sugjeroj disa libra të shkruar nga i, a i ishë një shkrimtar shumë njohur në Shqipëri, po ti vazhdo lexo Pushkinin e ata rusët aty, vetëm Gorkin, vetëm aty do nga ngatërrosh shumë tine, po vazhdo me këta tjerët. Unë të sugjeroj që të lexosh librin Një rrëfenjë me ndërkombëtarë, dhe do më kujtosh që është nga librat më të bukur, një nga 5 romanet më të mirë mbas vitit 1910 në Shqipëri. Edhe atë do ta njohësh mirë. Si? Faleminderit për sugjerimin. Ata ka të tjerë që kemi thënë. Yllieti është sot në studio. Mirëmbrëma. S'kam ndonjë pyetje kështu, më kujtoj kjo, sheshi Pushkin, kujtoj edhe këngën e Gjibër Bekos, Natalie, ke plas Pushkin, të kujtojnë, ashtu. Ja, pyetja ime është, po verifikohet kjo lidhja e turistëve me vajzat ruse që e pati frikë presidenti Putin? Ka miqësira të reja midis? E drejt, ka gjithë ditë, gjithë qatë, gjithë moment, shkive miqësira të reja, si nga ana e vajzave ruse, ashtu dhe nga ana e turistëve, e fansave që ndihim këmëtarët e tyre. Ndo është një shkëmbim kulturës, një shkëmbim traditës, kjo është një fakt i mirë, si për Rusinë ashtu për... Kjo është si e the tani, shkëmbim kultura është këta se ha njëri, po ti vazhdo me të tëmë. Ivi, po Ministrën e Inovacionit, Milena Arrito, e një besa, e këtë gjuar. Po, e kam dëgjuar, e kam dëgjuar. Kemi nderi, da kemi në studio. Një mbërna. Dhe është dyzuar, sepse gjyshen e ka kroate, vetë është në shtetas e franceze. Aha. Ivi, po gënaqesh ti atje? Po, po. Mi mbrëma, po është një atmosferë shumë e bukur, atmosferë shumë e këndshme që në jetë mendoj që t'jepet vetëm një herë rastë. A, shumë mirë, shumë mirë. Kjo ka rëndësi, se kjo është fest në fundit. Po, është drejt, kjo është fest. Po, Mahir, Alili, ka një pyetje? Me sa shikon aty, në aty ku je, rusët, me kë janë tifoz këshu, më te për finalin, me Francën apo me Kroacinë?
Po me sa kam pas sot janë anuar më shumë nga ekipi kroat. Ndoshta edhe historia, ndoshta ndikon pak. Ndoshta edhe ndeshja që ato bën me ekipin rus, një lojë e bukur, një lojë e bën që rusët ta mbështesin ekipin kroat. Kanë qenë më shumë. Kurse francezët janë më të vakët, ndoshta kultura e tyre janë më të vakët. Ashtu si thash, kanë zgjedhur disa vende, muzet, për të pushuar. Kurse kroatët vazhdojnë, dhe kjo, pak a shumë kjo mënyrë pushimi kroatëve, kjo mënyrë e festimin, gjason më shumë me mënyrën e festimit të rusëve. Do shta, kjo është fakti që edhe nga Rusia përqet dhe mendoj që rusët përkrajnë ekipin kroatisë. Po, Arbër Hitaj, gazetar? Mirëmbrëma, të përshëndes. Unë lëndzova një artikull të revisës prestigjioze The Economist që thoshte efekti i botrorit në një farë mënyre i ka prishur pak punë edhe presidentit Putin sepse nga sondazhet e fundit portieri i Rusis është më lartë si figur publike në këto momente se presidenti. A është e vërtet si është situata atje një dhe dyta? Dhe e dyta një pyetje tjetër, prapë në artikujt e medjave ndërkombëtare thuhet që policia dhe këto agjensitë e sigurisë në Rusi po mbyllin një sy për problemet ose për teprimin me sigurinë që po ndodh në Rusi nga tifozët, festimet, mbledhjet në për tubimet në përsheshe të palajmëruara të tjerë. Është e vërtet si duket aty? Për sa i përket Ignashevit që ka marrë një mbi popullim ti në rrjetet sociale. Popularitet. Po, një popularitet në rrjetet sociale dhe në jetën e përditshme është e vërtet, po nuk mendoj që ja ka rënë presidenti Putin. Mediat perëndimore kanë edhe tendencën që ta... Ska shanse. Ska as interes mendoj. Po, ka disa vende të caktuar ku është vizatuar me grafiti portieri i Rusisë. Atë do ketë parë Putini pse? Me atë pritje spektakulare që i kryo... Ja pasen qua me WhatsApp, po. Kurse përsa i përket dhe pytës së dytë, po është drejt në sheshin jesenin, që qëtë sheshin jesenin, anglezët kanë gretë disa flamurë, përreth ka qenë policia dhe atë policia i ka lejuar këto gjeste, këto veprime të anglezëve. Po, Sokol? Po, mi mbrëma Ivi. Sokol Paja? Mi mbrëma. Kisha dy pytje, pytje e parë lidhet me kroatët, pas që dojgjë një flamur shqiptarë, kë flamur po djegin tani? E para dhe pytje e dytë, po për raset e kontrolëve anti-doping? Edhe një pytje të tretë, kje takuar shqiptarë në Moskë, me kë janë në finale, me Francën apo me Kroacinë? Atëherë, pytje e parë, media raporton që aji që ka djegur flamur ka qenë një shtetas i Serbisë, si veshë me... Me uniformën e Kroacisë, po, djetë. Me uniformën e Kroacisë. Shqiptarë kam takuar shumë, dje kam takuar një grupë, ka qeni grupë i malë për 12 vetësht. Ato janë tifosë të Kroacisë, vazhdojnë të mbështesin ekipin Kroatë. Sot kanë ardhur Shqiptarë, Ivi? Landi, Shqiptarë që kanë ardhur janë të gjithë për finale, që vazhdojnë të jenë në Mosë. Në i deputet, ka zënë syrë aty, në i ministrë, në i... Kryeministër, në izënës ministër? Më kanë informuar që pritën deputet në finalin e madhe. Atë kikujdes, aty më ri. Erdhën deputet, filmoj, fotografoj dhe inovacioni shikil që ne e transmitoj me njëherë. Po, dhe më duke se pyte e dytë, si ishte? Për dopingun. Për doping. Kontrolët antidoping. Ka zhvillime për atë që ne kemi diskutuar e pasere? Po, Me sa është raportuar, Rusia vazhdon... Kaloj një atje një, kishin një bashkëpunim turist me... Do dhe në bashkëpunim kulturash. Shkëmbim dërkulturor. Si shkëmbim taksit duke shë aji, po... Do jeti tifoz kroat me tifoze ruse. Po pra, do dhe në bashkëpunim kulturash, do dhe në... E drejt, po... Për doping, vazhdon FIFA të organizojnë, vazhdon neshe... kontrole doping, dhe tani nuk ka rezultate pozitive në këtë lojë kontrole doping, ndoshta në ditë të vazhdim dhe të kemë rezultate tjerë. Okej,
Ivi, nuk e di nëse ke diçka tjetër për të shtuar? Landi, presidenti e Kroacisë, nesër ka deklaruar që do të jetë e pranishme në Rusi, dhe ka deklaruar që do të jetë ulur pranë presidentit Putin. Do ulet pranë? Po si e the këtë, do ulet pranë presidentit Putin, sigur presidenti Putin do ta marrë në prerë. Po patjetër aty në Krah do jetë. Në Krah mund ka. Se dje më drejtua të pyetën kush do ishte në mes. Presidenti Macron gjithashtu ka thënë që do jetë. Edhe presidenti Francës. Po edhe presidenti FIFA-s do jetë. Prandaj edhe po Infantino është edhe president. Infantino është. Dhe Infantino sot ka thënë që është një nga botërorët më të mirë të organizuar deri sot. Po po, deri çik gjatë ai në Moskë dhe duket prandaj kjo është indikuar, po. Po të qëndrojë një vot tjetër më gjatë, do thoshte ndryshe. Okej. Po? Ka pasur një incident të vogël me djalin Infantino, i cili është, kjo është edhe në fushën time, është operuar nga apendiksi, është operuar në një nga spitalet e Rusisë. Në një nga spitalet e Rusisë, sepse... E Rusisë, sepse ka qenë Ivi, ka qenë Ivi është mjek edhe, ju, Ivi, për çfarë specialiteti jeni? Obset e ginekolog. Dhe dhe kur të kemi në i rast t'ilë me të regohemi. Ivi, të përshëndes, nuk besoj se ke gjithë tjetë për sot, falenderoj shumë. Gjithashtu dhe juve. Na dhe mirë, shikojmë i sërish nesë në orë 22. Zonja Rito, si ne jemi gjithë mbrëmje me lidhje me Mosëm, si duke ta, me atoj që ke parke, ndjeku, atmosfera në Rusi, dëmën, ka një, dëmën, për i të vërtetës, ka shumë regu, ka, dëmën, masa tia zakoshme, Po ka gjithmonë një munges informacioni, do dhe, a i thot incidente, po kur thot e incidente, unë e kuptoj shumë mirë, aty ka ndodhur një gjë e madhe. Shiko, me shishin pritshmërit për para se të fillonte kampionati, në të vërtet, gjithka duket si kur ka shkuar më mirë se qishin frikrat për para kampionati. Kështë e vërtet. Kështu që në këtë kuptim, do më festa e futbolit është e plot, po për të këthyre të pyetja që bët për para, pse... Këta që janë të gjithë këta lojtarë shumë prej tyre janë yje. Skuadra e Francës e gjitha vlen, si që thonë gazetat, 400 milion euro. Është skuadra më shtrejnë e kampionatit. Njerëzit duan dhe prestigjin. Dhe ata, e pare njerë që futbol është një biznes shumë i madhë dhe ajo qëfar bëjnë atje kondicionon, kushtëzon transfertat e ardhshme dhe gjithë biznesin e ardhshme, pra ka një bazë biznesi, Por nga në tjetër, aty luhet për prestigjin dhe prestigje është i pakrasushëm me gjithka tjetër. Dhe do njëri që ka luajtur në një skuadër dhe ka fituar, si që ka qënë skuadra Zidanit në vitet 98, është një gjë që ndodhë sigurisht një herë njetë. Kështu që pa tjetër kanë dhe këto element. Dhe këtu desha të vijat e ajo që ka thënë Mbappe dhe shumë interesante, sepse ajo është vetëm 19 vjeç. Ta lëmë një anë faktin që po shkatron gjithë Kalamajt e Francës, se gjithë thonë që aji 19 vjeç është transferuar në 160 milion euro, 180 milion euro. Sa është tani? 180 në Paris Saint-Germain. Nga Monaco. Kështu që thonë që po ne për qa punojmë. Gjithrinia e Francës, po kjo është tjetër bisedë. Ajo është bisedë shumë e rëndësishme. Por, shumë e rëndësishme pjekuria e ti, 19 vjeç, është nominuar disa herë për topin e artë me sa kuptova, dhe ka thënë, tha, deklaroj, mua nuk më duhet fare topi e artë, unë duhet fitoj kupën për Francën. Pra, ka dhe një krenari dhe një prestigjë që është i pamohushëm dhe është dëshirë njerëzore për të bërë diçka që mbetet në histori. Është kaq i madh se si talent, do doja regjia të transmetonte foton e dijeshme që ne diskutuam gjatë këtu, po me që kemi zonjën Arito dhe zotin Aliçka, duan sepse ka një edhe në aspektin e teknologjisë, regjizori kishe kapur kamera Mbappen në ato sprintin e ti të të mërshën dhe ishte e njëta pamje zonjën Arito si kur kalonin makinet e Formula 1. Dhe më thënë, regjizori kishe shkojtu që këta as kamera nuk e kapë. Shikojme. Shikojme, e kuptonë që ka ndodhër? Wow! Regjizori, kështë shkojtu, këtë nuk e kap as kamera. Kishte qënë 30 sa kilometra në orë, tani? 32 ka qënë. 32 kilometra në orë. Të Argentina, si të mundohenin të kapin me shkelma, nuk e arinin do. As me shkelma, po, as me shkelma. Se arinin do. Dhe dhe, u jetë
ky talent do të kaq i madh, po të ketë këtë pjekuri, kujtu, mua s'më del llogaria. Është shumë interesante, në një emision para pak ditësh në Francë që flitej sigurisht për të njëjtën gjë, ata thonin është një lojtar i cili sot nuk ka çmim, nuk i vjet dot çmim sepse është një rast komplet unik në kuptimin e talentit. Dhe njëkohësisht ka arritur këtë maj në një moshë shumë të re. Pra për gjithë transfer, ka si potencial shumë transferta të ardhshme, që i arrit vlerën në nivele të pa krahasueshme. Po, do doja një mendim për këtë talent që kur ishe i vogël nuk bënde një jetë po, normale. Po, madje për të... Ishe një lojtë talja ati gazetarit italian që tha, kur ishe ka që shpejt se kur ishe i vogël ndishte tigrat. Shiko, kjo pjekuria shpjegohet me një fëmijëri jo të përkthelur, jo luksoze. Kjo duhet të jetë edhe ai s'e ka ndjekur tigrat, po s'e ka pasur let fëminin dhe tashi që ka shpërthyer tashi është shumë goxha. Këta njerëz kanë pjekuri më të madhe. Vuajtja e pjekurisë pikërisht pra. E pëlqen, do të thënë kur e ke parë e pëlqen ujet? Më pëlqeu se edhe të dëfrenës, po ai sprint i bukur, më kujtoj Panajot Panun, më ato turri e shpejt, shu që të ikën se kapin do të bënë futbol bukur. Atë festimit që e ka atë festimit? Qa, ka në i do më thënë, unë se kam kuptuar, ka në i? Si i fort? Po, si po, ose Ronaldo ka që nëzirë trupin. Jo, Ronaldo, kjo e ka këshu. A ishi Ronaldo të kalorë sa Benetton, po. Kjo e ka këshu, dhe më thonë që të regonë nëzirë. Po, një tip bukur. Duhën ngrefje. Po, ngrefje. Për Kronikën Rozë, a i është tani, është shumë e vërtet që ka pasur një fëmijëri të vuajtur dhe me shumë, duhën, nga familje është me varëpër. Edhe ka jetuar shumë thjesht derit në Monaco, pas ta i ka filluar të ashioj pak më shumë të luksin e nivelit ku ka arritur, dhe aktualisht jeton me, ose ka partnere, si që thuhet, Miss France 2017. Wow! Mirë po tani, çështja është që Miss France 2018 duhet të jetë shumë e zhgënjur. Shumë e bukur. Se ka probleme ato. Se ka probleme. 2018, e le 2017, vazhdo 2018. Është shumë një lojtar që ka specifika shumë fizike se sa të aspekti teknik. Është edhe teknik? Po gjithsesi forca e tij më e madhe është mirë, ai aspekti fizik. Po. Dhe po të bëjmë një paralelizëm, flitet që ndoshta edhe shifra e tij e transferimit ishte më shumë një lojë menaxherëve, sepse e njëjta situatë ka ndodhur me Francën para 4 viteve me Pogban. Kalimi i Pogbas në Manchester United nga Italia. Ishte i shifrave të jashtëzakonshme, shumë të larta, madje 120 milion euro, mos gabojem. Po. 100 milion euro, pra ishte një shifër shumë stratosferike për kohën. Po, prap, dhe USB me kalimin dhe Mbappé, po tash kosht e ekipit që luan te klubi i tij nuk është se po shkëlqejnë kaq shumë. Nuk është një lojtar që tani ai dhe mbiemrin e ka nuk Mbappé, është Mbappé, nuk Mbappé. Kështu që pjesa e shifrave më një herë janë dhe lojra të agjentëve të cilët Zoja Rito prap kthehem te Franca, megjithatë Franca ka hyje. Franca ka hyje. Po, por ajo që është shumë interesante për të kuptuar me ekipin e Francës është që ata, megjithëse ka shumë hyje, po luajnë në ekip. Dedikohet trajnerit. Këtu ka shumë ndikim trajneri. Po luajnë si italian. Po luajnë në ekip. Si dhe këtu është shumë interesante të kuptosh dinamikën, sepse kanë është ekipi më i ri i mesa kuptova po, i Mosha Mesatar. Mosha Mesatar është ekipi më i ri, po ndërkohë kanë disa veteranë që janë Lloris, Griezmann dhe Giroud. Po nuk kanë. Po dhe Giroud në atak dhe është shumë gjithashtu interesante për të kuptuar që Giroud për shembull vet nuk është në një talent shumë i madh dhe në ekipin e vet nuk është as titullar. Por Giroud ka një rol shumë të madh tek ekipi sepse është katalizator i lojës në ekip. Pra talenti i madh i trajnerit ka qenë që të ndërtojë ekipin sepse kanë frustrimin dhe hidhërimin e madh të kampionatit evropian ku humbën me Portugalinë. Ishte prapë një ekip i Francës me shumë yje, por nuk arritën të luanin në ekip. Po Samir i ke këtë informacion, i ke ndjekur këta në stadium? Kam ndjekur ndeshjet e Francës, po kam dhe një konsulent në shtëpi. Kush është? Imbir. Është mirë që fare. Që më brifoi mirë përpara se të vija këtu. Është mirë. Sa vjeç është djali? Djali është 17. Është ai brezi që po thot, po tani, po unë pse shkoj në shkollë? Se unë kujtova, si ka mundësi që Milena Arrito ka folur me gjithë të rinë të 72 vjeçar të Francës.
Edhe një gjë, Franca në këtë finale duket më e sigurt se Kroacia. Me gjitha ato që kemi parë, lexuar, media dhe nga deklaratat. Futbollistët e saj japin një lloj garancie. Është ekipi i parë që, do të thonë, që nga kupa e parë bën të dytën dhe barazohet me Uruguay. Më ndihmoni. Sa Kroacia për herë të parë si punë atyre me Argentinën. Çdo gjë, po ka dy Argentinë. Ka dy. Jo, jo. Vëllai Argentina. Franca po përpiqet për të dytin. Për të dytën po, po pra. Dhe sa Kroacia është kështu. E vogël do për herë të parë si adoleshenti që çdo gjë bën për herë të parë. Por ka dëshirën e atij që nuk e ka arritur gjën kurrë, mos e harojmë që është faktor shumë i rëndësishëm dhe është ndier kjo gjë mendoj unë gjatë gjithë kampionatit, është ndier dëshira e tyre e jashtëzakonshme për të arritur kësaj gjëje. Dhe në një farë kuptimi po të marrim pak distancë, është dhe lufta e jo lufta, po le të themi përplasja e botës vjetër me botën e re në kuptimin gjithë këto vende të reja me një dinamik të re, me moshë më të re mesatare, të cilat duan të arrijnë gjëra që këto vende më të konsoliduara i kanë arritur. Popull energjik. Sokol, kishë një pyetje në aspektin teknik tani. Si vinë të dy skuadrat të dielën, domethënë me lodhjet, me ndeshjet që kanë zhvilluar, por edhe me pjesën psikologjike, sepse ajo ka të bëjë shumë. Dakord, entuziazmi dhe vrulli dhe dëshira është e madhe, po aty në fush topi po su godit drejt, s'ka lidhje me entuziazmin. Është shumë e vërtet të dy ekipet, sidomos Franca. Ata mbri në zonë, kështu që Kroacia ka një specifik se luan vetëm në pjesin e dytë dhe në shtesë. Ata sikur bëjnë, dhe më thënë, kastile. Sikur i bëjnë restart. Kështu që nërsa Franca është më qetë, është më kontroluar, tek Franca kemi kompaksi në ekipit, kemi parë ndeshjet e fundit që sulmuesi kryesor, pra si quhet në gjuhën e futbollit pyka, Giroud është mbron në kufijtë e zonës. Siguria Francës fillon nga porta, Hugo Lloris, që është dhe kapiteni, është një lojtar me shumë eksperiencë, me shumë përvojë, i cili po udhëheq si një lokomotiv trenin drejt suksesit. Kanë kombinuar qendrën e mbrojtjes, dy lojtarë që lozin në dy ekipet më të mëdha në botë, Barcelona dhe Real, që janë Umtiti dhe Varane, ndërsa nga krahët kanë një freski të jashtëzakonshëm me dy lojtarë, 21 vjeçar, Benjamin Pavard dhe Hernandez, pra dy prurjet e reja në ekip. Po ky Hernandez me këtë mbiemër i naturalizuar si shumica futbollistëve të Francës. Nga është? Nga Amerika Latine, por ajo që të bie në sy, shndrimi nga mbrojtës krahun mesfushor në kohë kur ekipi sulmon Francën, mesfusha bëhet tmerrsisht e ngjeshur. Dhe i parë që Franca ka pësuar shumë pak gola dhe ka qenë shumë rezultative. Dhe ndeshjen e fundit që u pa në Belgjikën ishte një tek goditje nga këndi, shënuan një gol dhe arritën të administrojnë. Pra, ka një qëndrueshmëri në lojë, ka një lojë konstante. Ndërsa Kroacia është e paparashikueshme në çdo moment të lojës, në çdo moment në fraksion të lojës. Kemi shndrimet, unë kam luajtur dhe personalisht dalin që në atë kohë gazetar sportiv 2008-ën, kam luajtur shumë futbollist kroat si Goran Granić, Budrosić, Pero Pejić. Dali që ne hoqen si paftë, se po, që të pjesë rezultatës, për ishëm e vërtet një djalë, një profesionist shumë mirë, një djalë shumë qytetar dhe mbi gjitha, tentoj të sillte një frymë, një motet. E që si të paftë, ai merr kupën e botës. Sodë një dojtë të gjënë një. Shumë i paftë, shumë i paftë. Në Shqipërinë do të kjo, te që në ti, në një shtetë të uaj, shpërthenë, sukses. Dinamo në atë kohë ishte në vitet e saj të arta, ishte fituar... Një vit në vitet, ja? Më pak se sa një vit. Më pak se, mori një superkup. Ma dhe janë kuar shumë, bëjmë mëndë për të ca episode në kohë që lojtarë, sëpse i lotë e shumë stërviti. Qa fantastik. Êshtë e vërtet, ha? Êshtë e vërtet. Zëtë Elicja, kam një pyetje tillë. Dakord, kemi ekipet, Franca dhe Kroacia, po, më për shqipë është një cilësi, në fakt, do doja dhe për zëmja në rritu, po, për ju njerë, Kroacia është një ekip homogen, ata janë all inclusive, do themi kështu, ata janë kroatë, Franca nuk janë, sa e ndjenjë atë peshen e fanelës, atë të flamurit, se kur aji Luka Modrić më shtingët me flamurin, vlenë më shumë se sa një nga ta futbolistët që është i ardhur, mund të këtë lidhë më Francë, për prindit ti kanë ardhur emigrant, si është kjo?
Shiko, kur bëhet fjala për nivele të tilla, kampionat botror, finale botërore, të dyja ekipet janë në maksimumin e energjive të tyre, talentit të tyre, e motivit të tyre, motivimi të tyre është në nivelet më të larta. Kam përshtypjen që Kroacia, jo për arsye homogeniteti etnik që po thua, po shiko, Kroacia është, njeriu nuk e di çfarë energji ka, çfarë force është ka, vetëm në situata të pazakonta dalin tipare të pazakonta. Dhe Kroacis mund të ketë një surprizë Kroacia nga grinta që mund ta kapi, ka arritur më të pakapshmen, është ngjarja më e pazakontë në historinë e jetës tyre. Nuk e preshtoj në i surpriz të me gjithë shanset janë që të fitoj Franca dhe... Sa përqindu jetë vetë? Sa me sa? Jo, unë në futbol kam parimin që... Shiko, shpesher, topi rrumullak, gjithë shka ndodhë. Gjithë shka ndodhë. Ti bën 6 rase nuk bën gol, a i bën një rase bën gol e fiton a i. Me fjellë është ka shumë, ka shumë. Me gjitha të pjesa etnike nuk është shkëputu edhe me Kroatët. Kanë ndjekur flamurin sërbësot, të ndjekim. Balkan pazar, e? Kjo në tregon që pasionet nacionaliste në Balkan janë shumë afer, kështu që, do më dhe në risku nuk është dukur. Gjithë, këse këtu mund vim të temat më politike, po gjithë përpjekjet për të bashkëpunim në Balkan kanë shumë sens, dhe gjithë përpjekja e tyre gjithë për t'ju afruar bashkimit e Europian. Po homogeniteti, ja, ti për shumë je një shqiptare, do dhe më shqiptare nuk ka, ke në shqesi franceze. Ani, si e ndante këtë, do dhe, sa franceze je, sa, do dhe, si e Kanada futbolist? Shiko, pyetja nuk shtrohet tamam këshu atje. Do dhe, Franca është vënd koloniali vjetër, si që është për shumë dhe Anglia, dhe ata janë mësur, ne e shtrojmë këtë pyetje sepse ne jemi vënd shumë homogen. Pra ne nuk, edhe kur, tani ka të huaj, sigurisht që jetojnë në Shqipëri, ka kinez, ka italian, ka, po për ne e mbeten të huaj. Këto vënde që kanë qënë ishë vënde koloniale, janë mësuar të mkenë vlerat të përbashkëta, që janë vlerat republikane, vlerat e barazis, lazoris, liris, dhe këto vlerat i mësojnë shumë të vegjel në shkollë, dhe ndërtojnë unitetin, homogeneitetin e vëndeve të tyre, rrotull një sistemi të ndarë të përbashkët vlerash, që është shumë e rëndësishme. Pra, pyetja nuk shtrohet një loja, ta janë mësuar me qindra vjetë që të mos jenë homogen dhe kjo përbën pasurin e tyre, kjo përbën pasurin e këtyre vëndeve, pra ndaj ato vënde janë zhvilluar. Djali ju të si ndjetë? Djali më thotë që unë jam shumë shqiptare. Për në një gjesë a i që t'je kuptonë që a i shumë shqiptare? Ose do dhe në gjesë, të një kur, ne ju thimi këtu, kur lojë, ose se janë dy, do dhe në, kur qanë, kur këndonë, si është ajo, do dhe është gjuhë nënës. Se këto dyja janë. Zdi të them, vajza për shumëllë në kampionatin evropian, kur shkonde të shkonde ndeshjet e Francës, vishaj me bluzën shqiptare. Edhe në një restorant, në një bar, ku ishin gjithë shokët e vetë me bluzën franceze. Jo fare, për kundrazi. Shumë interesant. Do me dhem, kjo të regon atë hapjen
dhe faktin që Franca, Anglia, vendet e mëdha koloniale, kanë ndërtuar pasurinë e tyre mbi këtë heterogjenitet. Tani, na thuaj diçka për pjesën e lojës. Si pritet e diela? Është edhe një betejë midis dy trajnerëve, a? Kush ka treguar më shumë aftësi? Se dakord themi Deschamps ka mësuar në Itali, po edhe Dalić, do të thonë ka ai ka treguar shkollën e vet, ë? Është e gjitha shkolla e vet, shkolla Dalić. Po një diskutim që parë që thënë, domethënë un pjesërisht jam dakord me pjesë panelit ku tha që Deschamps nuk është trajner i madh. Deschamps është brez i lojtarëve të suksesshëm. Kujtojmë këtu Thierry Henry, për shembull, ishte trajneri i dytë i Belgjikës. Po, trajneri i dytë i Belgjikës. Dhe ka qenë brez i Deschamps-it. Zidane Enzori ka marrë 3 herë Champions League-n me Realin, pra këta kanë marrë çik në Itali. Domethënë, ekipi i Francës 98 kanë dhënë disa trajnerë. Zinedine Zidane, me profesorin Aliçka, se profesori tha Deschamps tha nuk është ndonjë trajner, pra Deschamps ka ardhur në kuadrin e frymë e një lloj ekipi që ka marrë disa vlera në moment caktuar dhe po reflekton këtu. Shikoj edhe Thierry Henry. Pra dy ekipet më të mira, dy në ekipet më të mira për mua, që është Belgjika dhe Franca, nuk kanë ardhur rastësi këtu, nuk është rastësishme. Pra kanë ardhur edhe për shkak të tyre dy trajnerëve që janë këtu. Duhet të përmend edhe pak Mbappé-n. Lajmi i fundit, Shaqiri ka firmosur për Liverpoolin. Shumë e merituar është për mua, i përshtatet edhe në lojë. Po. Mondial. Kjo është arritje madhe. Shumë lajmi i mirë. Arritje madhe për edhe për Mbappé. Mbappé është një lojtar i ri që kulmin e vet mendoj unë do ta ketë mbas 2-3 vjetësh, por ka çik probleme. Jo, ai, nëse merr kampionatin tani, iku kulmi mbaroi këtu. Këtu për klubet, se këtu diskutuam që ja. Me Liverpoolin. Suksese, kjo është arritje e madhe, ha? Edhe Shqipëri ka shumë tifozat Liverpoolit. Ka tifozat Liverpoolit. Atje te teatri sa tifozat Liverpoolit? Nuk e di, do bëj sonë sondazhin. Përsa i përket edhe... Lina, është në kryet protestës edhe dëmtuar, për mos shkëtruar teatri. Se kam ndjekur këtë çështje. Në kryesh me këto, tani smesh fare? Jo, po ka çështje plotë. Mos ngastroj, po. Përsa i përket Mbappé-s, ka çik probleme me personalitetin e pash, domethënë po kalonte tek ajo pjesa e bipolaritetit si personalitet, po ngjante Neymarit më shumë në fushë. Ja, me atë që ka. Ja do t'jap disa shembuj. Jo, me atë që tha zonja. Ja t'jap disa shembuj. Un nuk mendoj. Ai ka dëgjuar shumë pjekuri më. Un nuk mendoj të ka të bëj si Balotelli, sepse këta janë fenomenet e Balotellit. Çi ç'a ndodh? Po ta shikoj 2-3, ai është lojtar me shumë talent, por nuk e ka formuar akoma atë identitetin dhe personalitetin e vet. Pra, se këtu diskutuam i vogël, po edhe Balotelli këtu u deformua. Pra, gjithë ato talent që kishte, do të përdorri edhe trurin njëri. U filloi, domethënë 2-3 herë po i merrte fal atë kot. Në Francë nuk të falin. Jo, në fushë, po shikoj në fushë se njeriu e reflekton temperamentin dhe personalitetin edhe aty ku ushtron aktivitetin e vet. Tani me këtë që ka thënë sot ai, them që është rrugë të mbarë. Nuk e ka thënë asnjë futbollist i madh të vogël, asnjë s'e ka thënë. Shpresojmë ta urojmë, por unë gjykoj në pikpamje faktike këtu. Po ti shikoni 2-3 ndeshjet e fundit, kishte disa faulla që binte edhe në mënyrë, po themi, jo të ndeshme një dhe disa pasime që kryente me lojtarët e vet ishin të tepruara, që rrezikon shumë. Pra te kjo pjesa duhet të asistojë edhe më shumë edhe trajneri, po edhe ekipin tërësinë e vet, për të krijuar sepse ti me ato lloj veprimesh që bën aty në fushë, jo thjesht se non personalitetin tënd, por nuk jep siguri dhe ekipit. Dhe nuk krijon vazhdimësi dhe për veten tënde pastaj. Ky është mendimi im, domethënë. Para përsisht e kam ndjekur. Angli, Belgjik, kush fiton kupën? Kupën fiton Belgjika. Belgjika e fiton? Po. Si të duket, çfarë skuadre është Belgjika? Si ka luajtur? Shumë e mirë. Shumë e mirë. Fiton, ë? Po. E ke ndjek kampionatin? Po, shumë i bukur. I bukur. Cila është skuadra jote e zemrës? Tirana. Kampionati botëror, mo. Mirë, Angli, Belgjik, kush e merë kupa? Belgjika. Sa thua do dali rezultati? Të e gjithë them se 2-0. Për Belgjikën, a? Po. Me kësë skuadrë keni bërë tifo këtë botëror? Me Portugalin. Me Portugalin? Edhe u da. Edhe u. Ti është me Gjermanë gënjë. Ti e me Gjermaninë. Tani Gjermanin apo Italinë, mos më vjen jeni mua. Jo, ai gjeni. Portugali që ka rra. Mirë, kush e fiton kupën? Unë sem Kroacia. Kroacia? Pse ti e di që Kroacia është në finale? Po. Nuk është Belgjika?
Jo, po Anglia. Është Kroacia me Francën. Anglia me Belgjikën u rrafën. Kampionatin e keni ndjekur besoj. Pa dhe kampionatin jemi knaq shumë. Jemi knaq shumë. I shala do fitoj Kroacia. Kroacia nuk luan. Kroacia do fitoj. Është Belgjika dhe Anglia. Në finale është Kroacia. Francë. Kroacia Francë në finale, kurse për 3-4 është Belgjikë. Ajo tjetër, që humbi, ha, Anglia, që humbi. Apo jo, mos e kemi gabim ne. Mos e kam unë gabim, jo, jo. Unë e di që, në finale luan Belgjika dhe Anglia. Djelën? Ato luin sot, ne flasim për djelën do luin. Kroacia dhe Francën, do akmeremi, do e munim Francën. Kroacia? 2-0. Po ju sa mendoni që do dalë? Për Kroaci, unë mendoj do lidhë me shtesë lojë. Me shtesë lojë, me shtesë. Nuk ka rëndësi shtesë, fiton Franca. Edhe t'i abim. Kroacia, Kroacia! Kroacia! Fiton Franca! Jo, jo! Balkani, Balkani kemi komëshi, ja! Kje për pa, edhe do vish këtu, prap do intervistosh. Pse ju del kundër shokve? Po nuk dalu kundër shumë të përshumë. Balkani ka fitoj, është më mirë. Balkani, po, këta nuk... Nuk lojnë skamët. Edhe unë, si që kam tjenë 20 vjeqë, po sot, me zi, po e si rrugës. Kroacia do fitoj. Tani Franca apo Kroacia? Se unë nuk po e marrë dojnë. Franca, Franca. Franca, Kroacia. Si që njësë, ndeshjen edhe në mbarim një stilka. Nuk lovet, kur? Belgjika edhe Anglia po luajnë për kupën. Për kupën. Kush e fiton? Belgjika. Sa është rezultati? 1-0. 1-0. Faleminderit. Portugalia është 3-0. Portugalia 3-0? Po. A një ndaj mundin, o Portugalia o Belgjika? Po një dajon. Një dajon. Angli, Belgjik, kush e fiton kupën? Kus? Angli-Belgji? Po, kus e fito kupën? Kupën e botrorit? Po, Angli-Belgjika? Ka do Kroacia Franca? Kroacia? Pse nga tronë të lutem? Pse nga tronë? Êshtë Angli-Belgji? Finale kus dojnë? Në finale Angli-Belgji? Jo. Pse kus? Gabim. Kroacia? Kroacia me Franca. Angli-Belgjik, kus e fito në kupën? Mendoj se Belgjika. Sa është rezultati, sa mendojnë që do dalë? Mendoj se 2-1 për Belgjika. Për Belgjikan? Po Belgjika është për vëndin e tretë. Ti re në gratë skëntime. Me cilë skuadrë ke bërti po këto vitë? Unë me thënë drejtë kam qenë me Bayern dhe me kontarën e Gjermanisë. Ta që me thënë drejtë dhe që jam me Kroacit, më thënë se me që është. Jo se jem tifoz shumë e ta, pa jam sepse jemi këtu në Balkan, afër Balkan. Dhe kam qef që ta fitoj, pëse jo? Kroacia e di se me këlluan besoj? Pa, jetë që e di se lu me skuadet mirë me Francën. Li Belgjik, kush e fito kupën? Fare, nuk e di. Më ndje ke kampionatin, po ose tifoz jam me ata. Ku di a i se unë jam tifoz e atia në Gjermani e ku do shi? Anglia apo Belgjika, kush e merë kupën? E di Zoti se kush do ta marrë. Zoti e di? Po, ne nuk e di. Po ti si thu parafërsisht? Ne vetëm mendimin ju ne japim. Se lojën, duke parë lojën ti? Nuk mund t'i them, po. Kush të duket skuadër më e fortë, Anglia? Po mendimi ti më... Apo Belgjika? Jo, unë pra me Anglinë kam. Me Anglinë je? Me Anglinë edhe, si dhe që shkojmë edhe bëjmë puna, njerëzit tonë, vlezin tonë, ndjenë tonë, më atje, edhe jemi si simpatizant atje njëse. Falenderit, këthejmi në studio. Arber, flasim për Kroacinë, se e ke me rak. E kam me thëmë drejtën, tani, sepse... Tani, jo, më le ta bëj pyetjen. Diskutuam për Franca, më Franca ka yje, Kroacia nuk është se ka yje. Më thënë, Modric është kandidat për topin e ardhë. Okej, po nuk është se të tjerët kanë treguar një nivel të klasit lartë. Është më tepër një skuadër grupi, ka treguar edhe fizik habitshëm shumë mirë, sepse tre ndeshje i ka kaluar në shtesë. Mirë po, yjet, si Franca, nuk e ka. Shiko. Perisic, po themi Mandzukic, do dhe në ka i qenë vëdimtar Mandzukic, bëri gol, po të Juve, rezervë është.
Megjithatë, duhet thënë kanë diferenca Franca me Kroacinë. Janë diferenca të cilat fillojnë qytet vendi tyre. Franca ti e the që është një ekip në pjesën më të madhe nuk është aq homogjen sa është Kroacia. Kroacia është 100% janë prodhim vendas. Është prodhim i brendshëm. Made in Croatia dhe duhet thënë që për mua nuk është as pak surprizë ky sukses i Kroacisë, sepse Kroacia ka një industri shumë të mirë të futbollit, ka një industri shumë të mirë të turizmit. Në çdo aspekt Kroacia është një model që duhet merret për Ballkanin perëndimor. Dhe prandaj un them që gjithë shqiptarët e duan Kroacin, edhe Kroacia ka një lloj afrimiteti dhe politik. Rama, jo, po s'është, nuk është puna atje, është puna që the fix tani. Emisionin tim që kam patur, që mbylla tani sezonin e parë, gjatë intervistës që kam pas me ambasadoren e Kroacisë, njëri shumë pozitiv ka shi vendit ton, më ka thënë që ne kemi një komunitet shqiptarësh në Split, rreth 20-22.000 shqiptarësh që janë dhe shqiptarë të Shqipërisë të ikur herët dhe shqiptarë të Kosovës. Sa shqiptarë? Rreth 22.000, 20-22.000 në Split, të cilët kanë edhe një kanxhere dhe një përfaqësuese, një deputete të tyre në parlamentin e Kroacisë dhe ka një frymë shumë pozitive. Madje kam njohur disa shqiptarë të Maqedonisë, të cilët merren edhe me biznes dhe ndihen shumë mirë në Kroaci. Pra ka një lloj afrimiteti përveç edhe aspektet e tjera afrimitetit pastaj që edhe kjo pjesa e Serbisë. Por për të kthyer te futbolli. Këto janë marrëdhënie Shqipëri-Kroaci, po flasim për marrëdhënie futbollistëve po, ditën e diel. Për të kthyer te futbolli, doja ta bëja këtë parentez sepse kam parë shumë argumente kundër pse shqiptarët. Ma komento pak këtë fotografi. Qeveria kroate mbledhën e qeverisë ka bërë me bluzat e kombëtares. Ta fiton dhe ishte bënë Shqipëria këtë pa që bënë dhe Edirat. Koliko? I, kaka e lëdojëm. Pislite qarë. Sa znate za rezultat? E ministre, ha? Vaša karta za Moskva je spremna za nedelju. Može sam... Ko ti šli korak dalje od briljantne generacije 98. sa Čirom Blaževićem tada na čelu i to potvrđuje. Qeveria e Kroacisë mbledhjen e saj të fundit e ka bërë e veshur me uniformat e skuadrës kombëtare. Është e merituar, është normale, është krenari kombëtare. Gjetje, ëh? Është gjetje e zakonshme. Unë isha në jo, Frankfurt. Jo, arbëri imagjinot, kishim ne shqiptarët, ç'u bënte Rama aty? Mund të bënte një gjë akoma më bukur Rama. Ne do ishim patjetër. Këtë e ka. Mirë, është pastaj pjesa e vet, pjesa ky aspekti po. Do unë... ajo vari ti kur thotë kur e bën ai arbitri kështu, mua më duket sikur e bën Rama kështu komplet. Se çdo gjë ka kështu. Po, për të kthyer te ekipi i Kroacisë, është një ekip i jashtëzakonshëm, një zemër e jashtëzakonshme, një shpirt grupi i fantastik, është një model në shumë aspekte. Është i vetmi ekip që kualifikohet në finale në këtë mënyrë, me shtesa. Nuk ka asnjë ekip në botëror deri në këtë moment, është e para në histori që ndodh që pas grupit çdo gjë ka kaluar në shtesat me penallti etj etj. Ka një portier të jashtëzakonshëm, duhet të them, Subasic, që flitet që është mund të ketë një lidhje shqiptare, lidhje gjatë. Jo lidhje, më është nga arbëreshët e Zarës, po, dihet, nuk. Dhe besoj që un jam me Kroacinë. Ishte lajmi i këtij botërori, pavarësisht si do shkojë finalja, është lajmi. Lajmi i këtij botërori që ti me Kroacinë? Jo, lajmi i këtij botërori që Kroacia shkojë në finale. Hap spacio, bëj një kryerazë. Po besoj kuptohet ajo, se ne gazetar nuk kemi megalomaninë politikane, kështu. Ne nga smojë tani se ti pak i nga smojë ata diplomatët atje, po tani edhe ti nga smojë. Unë pash isha rastësisht ndodhesha në Frankfurt kur fitoi Kroacia dhe kroatët e kanë ndjekur Frankfurtin. Gjermaninë dhe mesa pash edhe lajmë. Dhe kroatët emigrantët ti? Emigrantët. Sepse ka një komunitet rreth 2 milion kroatë në Gjermani, të cilit kanë ikur e viteve 70-80 dhe është një komunitet... 2 milion, ëh? 2 milion, në shumë shumë i madhë dhe është komuniteti më i madhë që ka vëndet e Balkanit në një vënd të bashkimit e Europian, po themi. Edhe në Stadium Arbor, si pasivit, raportoj dje, kishin qënë në ndeshjen e fundit me Anglinë 10.000 tifoz dhe mendohet që të dielën të jenë 30.000 tifoz kroat në stadium. Shifër shumë e madhe, ëh. Shifër e madhe. Është jashtëzakonisht e madhe, por stadiumi sa ka Luzhniki ka jo 81. 81. Por gati gjysmë stadiumi. Mos harojmë dhe historinë e Kroacisë, është një vend që ka kaluar dhe luftë.
ka kaluar luftë me Serbinë në vitet 90, për të cilën ka pasur edhe luftëtar nga Kosova që marrin ende pension nga shteti kroat. Pra, është një lloj gëzimi i natyrshëm, janë më të vuajtur le të themi në krahasim me Francën. Me atë që dinim në vitet 80 të ardhur, vetëm mund ta ndihmoj për këtë që kur thoshim Jugosllavi, ato gjëra më të mira në fakt i kishte Kroacia, nuk i kishte Serbia, nuk i kishin këto republikat e tjera. Si ishte? Politikisht kishin presidentin të ashtu. Po, është kjo dhe lidhja e Kroacisë me Gjermaninë, ka qenë historike. Pra, preferenca e Gjermanëve në dhe gjithë ishë në Federatë Jugoslave ka qenë për Kroacinë. Një lidhjet e Gjermanisë me Kroacinë ka qenë edhe më afër asaj Evropës qendrore. Unë jam dakord me këtë, unë jam vërtet jam entuziast, do kisha kënaqësi që të Kroacia me atë shpirtin e gazë, një vend. Kryeministrin e ka njohur, e kam njohur sepse rasti ai ka qenë unë s'jam marrë me politikë ndonjëherë, po kur kam qenë unë në Paris në ambasadë, ky kryeministri Andrej ishte numri 2 zëvendës ambasadori i Kroacisë në Paris. Dhe lidhte puna shumë, edhe si ambasada ne kemi qenë shumë të lidhur. Kroacia me Shqipërinë. Kështu mes diplomatëve, futboll, luani ndonjëherë kalçeto ju apo? Tenis. Tenis, ë? Unë me këtë kam luajtur tenis. Ke luajtur tenis? Me këtë po. Shpeshher, po unë me bëj turneu i ambasadorëve gjithmonë i tenisit. Po ai Djokovic bërin të fortë ai. Tani po luan edhe se dia ka mbaruar, e ka ndeshjen me atë. Jo, që vajti takoi këta futbollistë kroacisë, Bernabe dhe janë hedhur gjithë ta han atë serbin. Por Kroacia ka një lidhje me Gjermaninë thjesht për shtesë, sepse është i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor që është dhe katolik. Që është katolik, po, kjo është e vërtetë. Tani flasim për një kroate këtu. Çerek të bje, çerek kroate. Po çerek, gjyshja, një gjyshe. Gjyshe. Çerek kroate, shqiptare... Puro? Puro, të se të mund të thosh 75 shqiptare, pasaport franceze, ja, pra, kjo është bota e globalizuar. Në atë çere kroate që ndihesh, që je, jo që ndihesh, po që je, qa ka aty? Shiko, ajo është shumë e rëndësishme, sepse njerë, besoj për të gjithë është e vërtet, gjyshja nga nëna është lidhje shumë e veçantë, shumicën e rasteve. Edhe gjuha kroate është folur, mamaja... E njef? Ti e njef, flet? Jo, nuk e flas, kuptoj pak. Mamaja ime me gjyshen flisnin kroatisht kur donin që unë mos kuptoja. Kur kishin sekrete. Po, ishte si të qovë një gjuhë që flitej vazhdimisht, përveç faktit që në shikonim dhe filmat e Slavit në kone e diktaturës. Pas kënë qenë regullë, në vitës e bjerë. Këshu që për mua është shumë nostalgjike. Është të mërësisht nostalgjike, është fëmiria. Shumë interesant, shumë interesant. Ti të djelë një pikrisht... Unë jam cop-cop të djelë. Ti të djelë një regullë. Nuk e... Ti... Të djelën kushtë do të fitoj, je në regullë. Mahir, dakord pjesa Francë, Kroaci, po të shtu më ka dhe ndeshë ti dhe prëvën 3-4, apo e shkota? Jo, edhe jo është, por do më thonë, zesh vendin e tretë, edhe jo është... Si në bëjë Anglija, shtu më dhja, edhe se më ka thyrë zemër, u loda duke qenë tifozi Anglisë? Unë mendoja që Anglija do fitonë dhe ndeshë, duke menduar që Kroacia duhet lodhur, do më thonë, nga dy ndeshjet e kaluara, dhe duke mendu që shënoj gol e para në minutën e 5, thash, do të... Po, Kroacia të regoj një zemër shumë të madhe, dhe më thonë, po të ishe kërë futbolistët kroat, në gjdo top kanë luftuar si Luan, në gjdo top. Edhe, në fakt, tre Luanët quen në Anglezët? Quen në Anglezët, po... Ata një kishë një Luan, po... Dhe po të ishe kërë kroatët, në, dhe më thonë, pas ndeshjes, kanë folur gjithë futbolistët kroatë dhe të regoni që anglezët, të gjithë anglezët për andeshës e këshin bëha fakt kryer që Anglia duke kualifikohet. Po të shikojnë në për media, gjithë dhe thonin Anglia e qonin Kroacin shumë, dhe më thonë, diçka shumë... Jo, nuk mendoj atë se trajneri i Anglisë, aji i Southgate, këshin një mënyrë shumë dryshe, bila i këshin dy element, ne i kemi transmituar këto ditë, edhe këshin arritu, këshin përë sërbitje edhe me Marinsat, futur në për ato me balte, me kanale, e tjera. Dhe nga aspektin taktik, kështë shkuar, kështë parë
lëvizjet e basketbollistëve në NBA. Dhe po ti shikoje vendosjen e mbrojtës në vertikal. Vendoseshin vertikal. Ç'ishte ajo? Dy bonin bllokun, i treti dilte i lirë, nisoi si në basketboll, edhe gjuante me kokë, domethënë. Mi po kroatët. Kroatët kosh. Kroatët janë lëvizjet e basketbollit në futboll, dhe se kroatët janë mjeshtrat basketbollit. Po historikisht. Dje se asnjë se ka thënë këtë, e the ti. Kroatët. Këtë e kemi harruar pa. Kroatët janë mjeshtrat e basketbollit. Dhe ata e kanë studiuar. Ata e kanë studiuar. Po them lojrat me dorë janë mjeshtra, voleybol, basketbol, waterpolo. Do të thonë po të shikoj se ata e kanë studiuar se kroatët kanë shkollë Jugoslavë. Ai mund ta bënte këtë me çdo ekip tjetër, po jo me Kroacinë. Ciro Blazević ka qenë trajneri, mësuesi i Dalić. E kupton? Ai është një nga trajnerët më të mëdhenj që kanë nxjerrë Jugosllavia. Dhe Dalić është pasardhësi, nxënësi i tij. E kupton? Në skuadrën franceze ka pasur një gëzim aty. Trajneri i portierëve ka festuar 45 vjetorin dhe shikoni në fakt jo thjesht një ditëlindje, po se si është entuziazmi në kampin francez. Ta ndjekim. Tout d'abord, merci pour votre très sympathique témoignage. C'est certes un jour très très symbolique. Vous avec nous, on va tout faire pour. Voilà, un grand grand merci en tous les cas. Faleminderit, kthehemi në studio. Entuziazmi ishte mirë, Ka një gjë për të shënuar, po të keni parë të gjithë lojtarët e ekipit francez, vazhdimisht kanë thënë, ne nuk quajmë fitore faktin që kemi arritur në finale, ne duam kupën. Kanë nxjerrë prapë mësimin e ndeshjes Francë-Portugali, ku vajtën shumë të sigurt në finale, me idenë që do fitonin, dhe tani janë me një objektiv shumë të qartë. Ndërkohë, Kroacia ka të dëshirën e sigurisht e ati që e provon për herë parë. Sekol. Këto janë dy dilema që në qovë se nuk ndje, do dhe po të bësh këtoj që thot Milena, duke si kur zdija që i sigurët, po të bësh të sigurëtin duke si kur e të pronë. Ani, se për cakton do t'jeri masën, a? Aq me tepër në futbol që shumë deshje zile minutat shtes, apo me shtes, apo një goditje, apo një rasti vetëm. Gjithmonë emrat e mënë që janë favorizuar, shumë herë janë surprizuar, realisht dhe këtë botëror këtë të regoj. Pra bëtërur e mëna të mëdhejnë dhe fakti që është Franca nuk shënë as pak e favorizuar në finale. Presioni është mbi Francën, se nëse Kroacia humbet, ka që ishte limiti Kroacis, por nëse humbet Franca... Dhe masakrojnë dhe? Absolutisht, se Franca është e favorizuar në gjitha drejtimet. Por unë parashikoj një ndeshje jeshtë zakonisht bukur, unë parashikoj që mund të ketë edhe shtesa. Të hapur? E hapur, absolutisht që po. Aaaa, që të dyja do luftojnë gjithshka për gjithshka. Sekol, unë nuk e di ti duhet kështë qenë mi vogël, unë isha veti vogël, kam qenë adoleshent, po mendoj me ati që kam parë unë, në isha më e bugur në historinë e futbolit, është Brazil-Francë në 86, jo, në 86. Unë isha i vogël, po si e ndeshë unë s'kam parë në njerë, nuk e di, ju lijeti mundë, 86, më s'kabaj? Brazil-Francë që... Merte topin Franca, bënde sulm, ishte rast për gol. Merte Brazili e një taj gjë. Dhe u kualifikua Brazili, më zgaboj me penaltime, bëri platini, diqka, se kam qeni vogle dhe nuk e bajman. Duke qënë finale, unë prashikoj që duhet lu e hapur, sepse kusht të do të legjurë. Kur luan dëshan për hapur, është finale, është... A i ka luajtur italiore. Po që a thumë? Me Juventusin. E do bëj geometria të ditë. Që a thumë? Presimu do të bëj Franca e para, për të allohë fizikisht Kroacinë që i pjesën e parë dhe
U mendoj që do bëj gol që pjesën e parë Franca, sepse do rrisi presingun për ta dobësuar fizikisht Kroacinë. Sa e bukur është kjo, do të thënë strategë, strategji. Po skema italiane ka një gjë që Deschamps ka treguar, pa siguruar mbrojtjen mbrapa, nuk shkon përpara. Duket se do betejat, betejat në Europën e partit, do të thënë që ai do bëj këtë, unë do bëj këtë, të marr mas për këtë kë. Po megjithatë sot Pogba ka dhënë konferencë për shtyp dhe ka thënë që ende nuk ka mbaruar. Ka një lloj deri diku vetvlerësimi më të madh të Francës. A pra, ja, shiko, do të thonë ajo që jo, ajo që quhet, ajo që quhet siguri, quhet vetvlerësim. Kur ti e merr, do të thonë të tërhequr thua nuk ke siguri, ha, ai ta gjesh atë. Duhet kujdesi dhe fakti që doli Pogba dhe thotë që nuk ka mbaruar ende, do thotë që do të uluni me këmbën në tokë, është mesazh. Nuk ka mbaruar ende, ne duam kupën. Nga kampi kroat ka një qetësi absolute. Dalë që thotë që jemi shumë të lodhur, pra ka një lloj taktike çik më, jemi shumë lodhur, kemi bërë më shumë ndeshje se gjitha ekipet. Pra Kroacia dalë që tjetër me, stil me Dinamo, kështu thoshë dalë që. Mos e shikoj. Jo, me Dinamo ishte pak më ndryshe, ankoheshim shumë lojtarë që na ka lodhur trajneri. Si kishë thënë Besniku që po dalë Kroacia do shkojë aty, do ta ndjek dalë që në aty, Besnik sube. Shikoj tani aty në finale. Pse jo? Pse jo? I kanë mundësitë, do të thonë të markojnë Modricin, se mendojnë që Modrici është Chelsea i... Po, pa dyshi. Po, dhe Dalic kishtë dalë në konferencë për shqipë dhe kishtë thonë që ato mund të markojnë Modricin, për neve kemi dhe litar tjerë që e lozim dojnë. Në gjithë ato, unë nuk besoj që dojtë në ndeshje shumë, shumë e bukur. A i Grizman që kur ka prejë, gjitha... ka i qëtë bishtin, si duke të? E ka eklipsuar pak Mbappé, duhet thënë. Është më mirë Mbappé, por... Që është që i tërheqë, nuk është a i Griezmann? Po e ka patur që nga Europiani, ka një loj presioni, ka patur edhe nga mediat, fakti që nuk dhe Lëvizi zgjodhi të qëndron dhe të ekipi ti, pra nuk u bë protagonist të jashtë klubit, sepse po të bënde transferën të Barcelona që u fol, mund të ishte pak më në qëndrë të vëmëndjes, po fakti që a i zgjodhi të rinë dhe prapë të Atletico Madridit. Tani, që thënë mediat këto, pse u që bishtin? Pse mbajti njërë bishtin, pse u që? E, pastaj, mediat nuk është se ajo zgjedhje personale. Mirë bëri që u që të bishtin se... Po, futbolistët, në fakt ai kur mbajti bishtin, ishte më keq që ra nivellet e shënimit të golave. Që vëndë dhe bishti pra? Dhe ndani, o, bisht, o, por ne kemi thënë që futbolistët i kushojnë shumë vëmëndje një pjesë edhe aparencës, disa prej tyre marrin edhe parukjerët me vete, si që është Cristiano Ronaldo. Ronaldo rrinë dhe dyrë pra Francesco pas Francesco Totti e ka patur të regullt. David Beckham. Kishte prerjen që po, për duke thyrë pak të Franca një kuriozitet, Europianin e kaluar, por edhe në botërorin e kaluar, një problem që ka patur ka qenë grupi. Kanë qenë aq të ndarë me njëri tjetrin, kanë qenë klane. Jo, Deschamps kam ledhur këta. Po, merita Deschamps-it kjo është një nga meritat e mëdha, madje ka patur edhe sherrë brenda dhomave të zhveshjes, e klanet brenda ekipit kanë qenë klane të tmerrshme. Ai nuk i mori, ai s'ka marr, ai ke. Dhe kjo ka qenë një zgjedhje shumë e mirë që ka bërë Deschamps, largoi generalën, nëse mund ta themi. Ai të mbash ato hyje, do të thotë ti lësh jashtë kontarës ato që ka lënë ai. Dhe në Francë ka qenë temë ditës para 4-5 viteve, mos gabojmë. Ka qenë vazhdimisht temë ditës dhe është shumë interesante pra se si shumë starë bashk kanë një grumbullim egosh aty që bën që s'ka ekip. Kështu që të ndërtosh ekip dhe prandaj rasti i Giroud është shumë interesant, se Giroud dhe në qofë se pa dhe ndeshjen e fundit bëri një dy gafa që nuk bëhen në ato nivele. Në të vërtet, roli ti nuk është që tjetë star, roli ti është krijoj ekip dhe fakti është që aji është marrë aty që të krijoj ekip dhe ky është talenti i trajnerit. Në fakt, zotë Liçka, në Francë, dekord, ka një ekip të mirë, ka një kampionat që është rritur kote fundit, po Franca nuk është vendi i futbollit. Franca është djepi kulturës, është vendi kulturës, i arteve, po... Nuk është tamam kështu, unë e kam ndjekur, e ndiqja kampionatin kur isha në Francë, e shkoja sepse kisha në punoja, kisha... Edvin Muratin, dhe i më mërë dhe gjithë të shtonë, atashe sport, dhe shkoja. Jo, po ka ultras të shkojnë në stadium, mërë të flakë stadium, në gjithë të ndeshje. Përfshi pasaj dhe këta politikanët, për shumë Sarkozy, nuk linte ndeshje pa partë të Paris Saint-Germain. Ministrat, aty i kishe gjithë, këta hyjet e kinemas. Përbeq se pasaj që kishte ultrasit e vetë, në tribunat dashin, si mas nga njëherë më mërë të kjoj
Cana në Marseille kur luante, aty pastaj merrte flak stadiumi, ja? Merrte flak stadiumi. Marseille është veçantë këtë kuptim, se në Marseille është futbolli është qendra e jetës. Park de Princes kur luajnë aty në kampionatin kombëtar, aty kishte tifozlik të jashtëzakonshëm që s'ta merrte më, nuk e dallon dot në qytet. Kurse të shkojnë në stadium, erte... Po mi, gjithsesi nuk është Italia, nuk është Anglia, nuk është Gjermania. Jo, jo, gati, gati... Se Ibrahimovic u habit... Nuk janë kur... ato nivele. Po nuk është. Sepse nuk me Champions, ndoshta e kanë të brëndshmen, por... Ajo e brëndshme mua më ka bërë për shtypje me këtë që thatë jo, perceptimi nga jashtë... Nuk kanë media shumë të mirë, l'ekip... është pa dushim, po... E parë nga jashtë, kjo është perceptimi që s'është... Aty të shkojnë edhe ndeshjet kategorisë 2 ishin të ekra shumë. Mira, kjo është kultura e sportit. Kanë rregull. Ka pasur histori përzierjes politikës me sportin, historinë e Bernard Tapis. Po kanë edhe rugby, kanë shumë. Ka qenë gjithmonë rugby? Rugbyn e kanë të jashtëzakonshëm. Stadiumet mbushen plot. Po, madje tifozliku më i lartë është ke rugbya. Te rugbya, ëh? Ke rugbya. Atmosfera e jashtëzakonshme unë kam ndjekur kuriozitet. Rugbya konsiderohet shumë më tepër sport ekipi. Pra ka më pak stare, më shumë ekipe. Po edhe grind, edhe dhunë, edhe forcë, edhe ashtu. Plot stadiume. Po edhe futbolli, Roland, edhe futbolli që është. Me është i pazën, sush. Futbolli. Është dhe në komerciale me madhe, vëmëndja... 500 milion euro, vetëm kompanit fitim, vetëm kompanit e veshjeve. Deri të sot, deri dje, ishte. 500 milion euro. Bluza, vetëm bluza. Tani thonin në 2 ditë që kur është, jo 2 ditë, 24 orë që kur është bërë transferti i Ronaldos, 50 milion euro bluza. Mirë, është Itali, jo, kjo është vetëm në Rusi, ëh, kjo që po them unë. Po në një ditë pra. Por ne kemi thënë pak një teori konspirative që kam thënë te emisioni parë para 3 javësh që flitej që këtë vit do ta fitoj Nike botrorin se po, vitin e kaluar, domethënë botrorin e kaluar fitoi Adidasi që ishte sponsori zyrtari i Gjermanisë. Dërsa këtë vit e fiton Nike-u dhe po ta shikojmë të dy ekipet e kanë uniformën Nike. Kështu që deri diku ka një farë të vërtetë. Doli fjala të paktën te veshjet sportive. Është momenti ku duhet të transmetojmë disa foto. Fotot e para janë të dy ekipeve francezë dhe kroatisë, janë foto shumë interesante, realizuara edhe në formë posterash, përgatitur për ndeshje dhe disa fotografi që pasigurojnë futbollistët e Francës dhe të Kroacisë të ndjekim dhe të mundohemi që pjesën në panel të vendosim ndonjë biçitur. Po. Ja, kjo është një lloj, po themi një fotomontazh, një kolazh të gjithë futbollistëve francez ose të yjeve të Francës edhe të Kroacisë me kupën, atje. Ja, Subasic me Loris. Do të thënë që në momentin që të dy e kanë fituar, kjo është ideja. Të dy e kanë fituar. Rruga që ka ndjekur, jo, më me nga dalë, lutëm regjia, rruga që ka ndjekur të dyja skuadrat, Mbappe me duart e kryqëzuara, në një duke sikur edhe me ato duart bën shqiponjën, po nuk është shqiponjë, rruga që ka ndjekur të dy ekipet. Interesante rrugë... Në po shikoj Neymar, sot kishtë dalë dhe një alfabet me rëzimet e Neymar, në që ose më në gjeri regjia... E bugur, e bugur. Ishtë shumë e bugur dhe... Foto tjetër? A, kishtë e foto shumë e bugur. A? Vida i Kroacis, a mbrojsi fort. Shumë i fort, me grind. Edhe të sulmon shumë. Unë po them një pikë shumë e fortë e Kroacisë. Do e blerë Liverpooli. Liverpooli, ëh? Liverpooli. Se kol. Me Anglinë unë ky ishte bllokada. Absolutisht. Ai golin e dytë ai, që ka lënë 2-1 Kroacia. Ky ishte lojtar patent. Ky ishte bllokada. Ky ishte diga. Lojtar patent, lojtar i vendosur mirë në fush, lojtar shumë inteligjent në dy luftimet ajrore dhe lojtar që shtyn përpara. Edhe shumë i sakt. Në kohën kur jeni disavantazh, në vëritën lojtarë që shtyn për para. Dhe kjo është një mbrojtës tipik nga ato që... Me bisht është, po prapë kur është shumë mirë. Kjo është me kraunë e majtë do ketë përbalë Mbappé, po do ketë që këtë vështirë me Mbappé. Kur është shikon që është rezik lu thjesht fare, në zirë topi nënësore, të mom një lojtarë... është shiqet. Me ke kip luan tani, Arber? Tani... Beşiktaş. Jo, luan Turqi? Liverpoolin do luaj. Turqi, me Beşiktaş. Ok, foto tjetër? Ja, kë Kingu i Francës. Unë thot këndër Kroacisë. Dy qitura mund t'ishte Oreksi Mbappé. Tani dy qitura jote? Granit Xhakës me
shaqiri. Ti e thash un pikë vështirë të vetëm të protestuar për shkatrimin e teatrit. Po, Arber, digjitura? Digjitura, kjo s'ka digjitur, kjo është më shumë humor. Zotë Eliçka, keni një digjitur? Poezia saj kroatës, në qesë. Milena, keni një digjitur? Më pëlqen gesti asaj gocës. Në fakt është shkjo, është një gjetje shumë e bukur, Francë, Kroacia. Shumë e bukur kështu si... Ti nuk besoj se... A i thot dhe bëj gollë, a i thot vetëm flokët dhe i prej për shtë. Foto tjetër? Kur ekzekutohet timi një kombi, qëfar do me thëni ka kjo? Gjithë dorë në zemër. Faktikisht në këtë botëror, Kroacia ka qenë ndër ekipet më disiplinuara. Bie në sy dhe kryelajmi që ka qenë këtë ditë pushime është që me i pafati botërorit Kalinić, i cili u përjashtua. Por që të mendoa, po që e bëri mirë ati? Nuk futën mund, tha, se do të futëse në pra... Në shtesa, në shtesa. Por në miksore. Jo, ishte pëllosë të kundër Nigerisë, ishte në fitore. A ishte në grupe, në grupe. E dhe tha, nuk futëm, nuk tha, nuk 5 minuta. E prej është e farë. Po jo e ka bërë edhe me Milen nej, me Gattuzon këtë gjë. Dhe dhe tha, nuk është e repar që e banë, e ka të përsëritur edhe... Lejtarë të ka njësë prishin grupin, të shkatrojnë harmoni. Në e temi edhe Mbappé, a mos përfundoj si punë e këtjeje, se e vojtë dalin të pësej. Kalinić, nuk e se katrojnë, nuk e se Kalinić. Kështë e lojtarë, a i rezervë në betit e Milani, da një. Rasti përsëritur, ja ku e tha këtu. Ja këta që mund të shpërthejnë. Kjo digjitur e ka të thjesht, herojnë të dy ekipeve. Këta herojnë të Neferit, a i ka qenë një film. Unë të ti, Griezmann, Pogba, edhe Mbappé. Po të shikosh, aty ke më të epër lojtarë që lënë kombinatë spanjallë. Dhe më thonë, këtë tre të Kroacis dhe dy të... Foto tjetër? Spanjës. Kush do të ngrej... Kush do fitoj topin e artë? Kush do shpallet lojtari turneut? Po, kush është? Mbappé, a, se aji që fiton kampionatën, aji që fiton... Po, se ka fitu asë njerë, aji që ka fitu... Unë jam e Modrić, jam e Modrić se është një lojtari i cili nuk e bazon gjithçka të aftësia fizike, po ka shumë edhe aftësi psikologike në lojë. Ndërkohë që Mbappé është më shumë të aspekti fizikë, se sa taktikë ose pjesët tjera. Sa peshon e i gjeli ati e? Aha, e përsa e shtjetë në diskutim. Qiko, kanë dhe 15 vjetë diferencë gati, jo? Po, shumë e që di që. Modrić mbat një nga lojtarë më inteligentë, a? Ashtu, aspektin sportiv. Po, shumë inteligentë. Edhe kjo, se gjitha media sot i kanë bërë montazh, Milena, dy këta afrë, por ka bërë një detaj, Milena, që kam 15 vjetë diferencë me njëri tjetër. Edhe shumë si që... Aji është fillinët e vetë... 15 vjetë janë shumë, për është gati ajse... Aji është në fillinët e vetë, kurse kjo e ka drejtuar... Gjanë me Kryfin kjo vjetë? Johan Kryf? Kjo pa, shumë. Gjanë. Edhe nga loja që zhvillon, gjanë me Krojfin. Edhe në loja, po ta shikosh, stilin e Krojfin. Ka të elegantë. Ta mom elegantë si Krojfin. E mërë topin, që vizë, njëtin. Krojfin ka qëmi fort fizikisht. Fizikisht ka qëmi fort Krojfin. Tani, Mbappé apo Griezmann? Një logo tjetër e ndeshës. Sporon 120 minuta. Por modë që është të gjitha. Pra është i pa diskutushëm nësa duke të... Po, atë, a i është, po këte, Mbappé apo Griezmann? Kush duhet tjetë a i lideri, a i pari? Mbappé do është dohet më mirë. Ka një... Nuk Mbappé, a i Mbappé. Ka një vrullë më të madhë, ka një moment më të mirë pozitiv, këshu që besoj duhet tjetë... A, po këtu, pritë se këtu ka bërin nga bim, a i gazetari huaj, ka vënë me bishtë... Dhe vjetër, si... A i... Jo, sot ishte logo, ishte logo, e kanë që disa logo sot për ndeshjen e djeles. Po, foto tjetër? Kokë mu kokë. Kjo ishte një logo tjetër. A, kjo më pëlqesh shumë kjo foto. Milena, shëse e bukura. Tifoz francez, ujet, ti që i ke parë dhe në stadion, dhe tifoz kroatë. Kroatët, mirë, ratë se bukur, ratë se lire, si puna jonë. Si thoshim në dhjetë, po tifozi më i çuditshëm i këti botërori është aje atje i dyti djathës, lartë.
Pse e keni parasysh pamjen e tij? Waterpolo me veshin. Jo, ai mbi atë. Shikoj, mbi atë, mbi atë, mbi atë. Ai i cilësuar. Ai ka vënë gjysmën e diçitur si Juventusit, ai gjysma e kroatisë. Çka nxjerr gjuhën? Çka nxjerr gjuhën? Po. Ka nxjerr jonë e Juventusit atje. Duket për shkak lojtar Mandžukić. A po foto foto shumë e kompozuar shumë. Dhe i dyti poshtë në Francë është shumë i dyti poshtë. Po me syzet. Apo jo ai gjithë me ata. Sepse ai shkoi deri te Franca, sa i thitin me syze FFF. Të bukur. Tre fot e Francës. Ja, shumë e bukur kështu si kompozim, ë. Po Kroacia me afër me 30.000 tifozë në stadium. Ë, do të thoni më lloni Franca sa mund të ketë. Se po ai duhet të ketë në Francë, se pjesa ti do jetë rus, do jetë gazetar, do huaj personalitete shqiptar. Desha një përcaktim për Deschamps. Pëlqen shumë si strateg. Taktika e tij është e zakonshme. Deschamps ka treguar veten, domethënë, që në kampionat evropian, pavarësisht se humbi finalen, e tregoi veten që është një trajner i madh. Dhe në këtë kampionat ai po tregon me taktikën që ka zhvilluar ekipi francez, taktikën e stilit italian pasi. Dhe kjo është foto e 2016-s, e shikoj. Pasi hoqi që ka marrë nën kampion. Pasi ky ka pas, domethënë, gjatë gjithë kohës ka luajtur te Juventusi shumicën e periudhës dhe ja ka injektuar edhe ekipit. Po ta shikosh ekipin francez luan një soi stil italian. Si qëndron mbrapa dhe me kundrasulme mundohet të përfitoj. Dhe ai thot që këtë do të heqë të një 2016-ës dhe do marrë këtë 2018-ës do të vendosë si kampion bote. Do të shikojmë. Milena, që fa mendimi ke për? Shiko, francezët nuk janë të kollajshëm për të mbajtur në ekip dhe mendoj që pa dyshim është një nga rastet, si që është rasti në 88-ës, që ka qënë dhe ai një trajner shumë Eme Jacquet, quaj, i cili dhe a ishte shumë kontroversial në kohën që ishte në 98-ën dhe që e nëzori Francën në finale. Kështu që unë them, fitimtarët nuk gjukohen, është si puna ati që fiton zgjedhjet. E këte e kështë prej diramën, po, së kollë. Ishtë moment të trishtimi normalisht për Didier Deschamps. Askush nuk e pristi që Franca të mos fiton të në vitin 2016, sepse bërë një edhe si vend organizatorë. E, së kollë, e të me është, së kollë, të shkosh finale, më së marrë është kukën, e? Në vendin të vend organizatorë, e është zakonshme. Po, në vendin e vetë. Dhe vendin e vetë. Shumë e vështi, moment dëshpërimi, por fakti që kjo ka medalje në dorë, është në pozicion në si kur duket si kur po e vë medalje, për që... Ja, duket për eqë me nervozizë. Me duket si kur paralajmën që e du të marrë në medalje. Vjetë kishe, dhe qka? Jo, dhe njerë, unë përsëristë kjo rezultati vetë për tërgohë që është trajneri më i mirë që po rezultatë në Francë. Ka 2-3 tipare kryesore që ka autoritet, ka kryuar kohezion e ekipit, pra është i ashtë, ka në raport me ato të më pashme një cilje i iku nga duart ekipi u përqa e tjerë e tjerë, përse kjo erdi të... I rëshkitja të i farë. Ja, pikërisht. Ka qenë futbolisti mamë, apo Domenech për parë. Domenech dështoi komplet si trajner. Ishte katastrofë si trajner. Ai mund të jetë momenti më i keq i Francës. S'ka lidhje, po ai është momenti ku kur ekip. Thoshin që Domenechun, domethënë çfarë flitej në media dhe më thaja, kishte lidhje politike, kishte lidhje në media, kishte lidhje ashtu e mbrojtë. Po këto janë komente që bëhen gjithmonë mbrapa. Jo, është e vërtetë kjo. Fakti, mirë, po fakti është që po fakti është që ai e dështoi komplet si trajner. Pikërisht ose. Po jo, më ata arritën deri në pikën që thana, "Ore, Franca do bëhet me ekip," thoshin i mohon. Deri aty shkoi. Bën grevë, ka qenë është histori i bukur, bën grevë në mes të kampionatit në Afrikë të Jugut, bëri grevë ekipi dhe titujt e gazetave angleze që ngacmohen gjithmonë me francezët thonin që kjo është greva e vetme që francezët nuk e këshin bërë akoma. Po, foto tjetër? Jo, me gjithë atë nuk është trajneri që kryon spektakël me ekipën e ti. Kam gjithmonë parasysh lojën e bukur që bënin Franca që është dalluar për më tepër edhe për lojt bukur spektakël, ky ka lojt ky do lojt fort dhe fitimtar. Në fundit është. Do rezultatin me pak fjalë. Nuk është foto tjetër. Mendje fare. Jo.
Shiko, nuk e di nëse e dini, po presidenti Macron, kur ka vajtur i ka takuar në Clairefontaine, është vëndi ku mblidhet, ku grumbullohet ekipi francez, ju ka thënë, unë zdua mua bete, dua kupën. A i erë bërën si... Një bankier, bankier... A, kjo foto mua më trishton shumë si tifozi anglis, po është shumë i gjetur, e? Tani, diqitura jote? Ska i gura koma i se do... E keshë e anglisë, s'kam baruar e keshë e anglisëre. Se? S'kam në vënd 4 tani, jo në vënd 3, se vënd 3 dhe të Belgjika. Belgjika të tani, rrëf, tani, falemderit. Ekipi shkëllqyër Belgjika. Belgjika është super ekipë për mua. Digitura saj mund ishte go home. Belgjikën, pas e Brazilin. Pas e Brazilin, pas e këto tjera. Brazili, problemi Brazilit është që si ishte ekipë, punon të vetëm për Neymarin. E përshin që kërë Neymarin, me ndërë. Foto tjetër? Coming home. We are coming home. Ne jemi duke shkuar në shtëpi. Këto janë të francezëve. Këto janë të francezëve. Edhe ai me Jelegun që si e kanë bërë, Arber. Ajo që po gjithsesi ishte gjetje Jelegu. Ajo bën Southgate Mania. Jelegu Southgate. Po mirë, po shiko karikaturat ti, shiko Jelegu ti, ë, se sa çfarë fantastike. E futin modi Jelegun si do të thotë. Ka bar, ka krah me ngjyrë, ë, po shumë e bukur, shumë e bukur. Lego. Në Angli e futi Jelegu në motë, pa të në fituar dhe këtë pjesë. Po, ishte gjetje e Jelegu, realisht pavarësisht. Kjo është fotoja nga fotot më të bugra dhe ditë qitur më të bugri që janë bërë Brexit, a? Kjo është më e bugra. E kanë të merituar. E kanë të merituar, pa është më e bugra. Do dhe në Mandzukic, Brexit. Sa mund të di Mandzukic, Brexit, pas të eshtë këtër që? Ti thuat, procesin e integrimit, bëhe në këto. Po mirë, Kroacia është në bëhe, Anglia, Brexit. Kjo e nëzori, Brexit. Kjo është e bugur. Po tem që është fotografia dhe ditë qitur më të bugur që më të parë. Ishe në të një të linjë me deklaratën që ka bërë Trumpi pak më vonë, për që është jene Britanisë në bas dalës e Brexit, që do ketë probleme përse për ketë aspekte ekonomike Britanie madhe. Kështu që kjo ka qenë koherencë me këtë pjesën e... Unë besoj që qëfar do të ndodhë Mandzukic nuk e kërkona si skuadra angleze. Kjo është e vërtetë. Kjo është e vërtetë. A, besoj jeta kur do. Po kjo është përkthimi më divulgativ i Brexitit, sa do që ta shpjegosh me termat e komunitetit aki i komunitere, kurse kjo e përkthen në gjumë popullore goxha, bre. Kjo është shumë e perceptueshme, shumë e bukur. Kërkojnë ekipet angleze, kështu nuk e lëshon Juve, është më mirë, kështu është gjetje më mirë. Po e nëzori Juve, ti shikojsh ekipet angleze, po i Koreas i cili ki ka bërë gol Italisë, është marrë vendimi dhe u përjashtua ka pasien me Perugjën në zgabohen, luante në Perugjën Serina dhe u përjashtua pas i umbyllë kampenate. Ishte aji që i bëri golin dhe u eliminua Italia. Foto tjetër? Kjo se në bani mandë si... Edhe kjo i gjela, se bërë një servite me gjela këta milina, nuk e dija e pe. Gjeli është... Si mundi Francës, jo. Anglia para ndeshjes me Kroacin, bëri një ushtrim trajneri, e dhanë gjitha mediat, kishte një gjelë, është cilodra, apo plastike, dhe ata nuk i, ishte hedhje këshu me dorë, nuk i thim topin, po luanin në sërvidje me gjelën. Dhe ja tani, ja u këthe përgjigje francezët. Kjo është përgjigje francezët, një farë mënyre. Gjeli ndaj Harry Kane, po Harry Kane, kër i bashkon, është mërë agan, Harry Kane. Po dhe tjetër? E pas kam venë në vënd të Napoleonit, në vënd të Monalizës. Monalizës, Monalizës. I vjetë e bugur, e? Po këta duke fotografuar, kjo është këta duke fotografuar. Po pra, se këshu është sala, në sala në Muzeon e Luvrit, ku është Monalizës, është gjithmonë në këtë pamjik, një tuft turistës që e fotografojnë. Edhe Da Vinci e dikur e ka bërë Monalizën. Në 1495 e ka filluar, e mbarojnë pas 2-3 vjetës, kur ka vajtë në Firenze, po në basi ka njërë Machiavelli nga bërë Monalizën. Këshu është. Qa lidi këshu me Machiavellin? Mësoj lera, dhe mësoj të bëndë pikturë, këto mësoj politike. Foto tjetër? Mësoj politike, mësoj dhe femër, njëllë dhe femër. Qa fanë ata, it's coming home, po e përkthejmë në Shqipë, dhe në trajneri i Francës, i thotë Griezmann, futbolistit të kontarës, që fa thanë ata anglezët, që kupa vjen këthejt në Anglijë, në shpi, që u thanë ata dhe po qeshin. E bugrë, i djetë, e bugrë. Duket edhe i trajneri matë, që nuk qesh me fatkesin e tjetëri. Jo. I kam bilgojnë lëta. Kjo të regon disiplinat që ta profesorit. Foto tjetër? Pasaj,
i kanë tepruar këto Chelsea me Franca me jo, është bluz uniforma Chelsea-t, kjo është uniforma e ekipit anglez. Sunderland. Po bën sepse është Samiti. Foto tjetër? Nëse kjo foto pati konsekuenca më dha për botën. Ja, Trumpi e ka pas përfitim elektoral futi në burg të Hillary Clinton dhe u tërheqi. Okej. Okay. Kthehemi në studio. Për ta pjesën e fundit për ta mbyllur. Si parashikon? Se ne i regjistrojmë këto dhe ditën e ditën do të i vendosim gjitha. Kush fiton? Unë them Kroacia. Kroacia. Sa? Keni rezultate një gjë? Me shtesë, pa shtesë, me penalti? Jo, them Kroacia. Shkifurët fitoj me penalti. Kushdoj që fitoj. Ja, jo, do të bukur. Ti t'i japin emocion. Pa, është shpivur e kuptoni. Penaltit ka shumë emocion. T'i japin emocion, po thua, ka mumur kupën e botës, se një nga penaltit, një nga penaltit, kapit e shtylla, doli jashtë. Skandalish. Unë do doja t'ishte emocion. Tani në qovë se, se kam para, se qovë se penaltia, ku gjuhen penaltit, travers, kokë në portirit, gol. Gol që vetë. Gol, e? Po kur travers, rëtullohet topi dhe futet gol? Gol. E ke parë një në YouTube, e ke parë një në YouTube, që kapi travers, Milena, edhe në tokë, dhe... Portiri po gëzonte. Portiri u gëzua dhe iku, të festonte. A i topi u rëtullua, dhe u fut gol, arbitri tha gol. Gol. Jo, por deri sa nuk është ndalë sfera... Po, duhet ndaloj, deri mund... Ndaloj sfera? Po, po, po. Duhet ndaloj. Dhe kështë të mërësh, a i... Se ajo ra, ra, për para ti, nuk ra, nuk ra, nuk ra... I papërgjeshë komplete. Jo, jo, i papërgjeshë, umi kupën e i... Si ka ditë ligjit e fizikës, a i fara, e kupëta. Se ka... E nga logarisët me fizikën një një mirë fara, jo. Ka për topin aty? Parashikimin? Nuk e bëj dot. Se të dielën do ti do ti. Jam në atë dyzimin, unë nuk bëj dot parashikim. Do të gjithë shqiptarët bëjnë tifo për kroatët, ti që 25% kroate? Jam e dyzuar. Je dyzuar. Po thuaj, thuaj se do ta transmetoj të dielën. Thuaj. Jo, jo, nuk e them. Nuk e them. Çat, ta vëmë kështu edhe. Regjia do ta vëmë kështu, jo nuk e them dot. Po ti që. Tani, ti që. Për pretendime elektorale që sigurisht fiton pse apo? Se ka kundërshtar pse? It's coming home. Kush është përball? Do kthesh në politikë sërish? Jo, larg qof. Wow, larg qof. Wow, kjo është deklarat. Arritot i pika, o larg qof. Ja, e ke deklaratën për ditë. Wow! Sakol. Po, te finalja vogëlën parashikojnë një fitore 2-1 të... E po, më falë se më këtheve, finalin e vogël. Finalin e vogël, edhe unë thëmë Belgjika fitan. Belgjika, Lina? Belgjika. Nësa finalin e madhë, besoj që do fitoj Kroacia. Kroacia, sa? Ke rezultat me shtes, pa shtes, me penalti? 2-1. 2-1. Pa shtes, e? Po, tani? Unë e kam thënë e verë tjera. Përse për këtë vëndit 34, po për vëndin e 34 të mendoj që vëndin e 3 do e marri Belgjika, nuk po parashikojnë e i rezultat, po besoj me diferencë 2 gole e sipër me Anglin, kurse përse për këtë Francë-Kroaci, duke pare dhe botrorin, duke pare dhe nivelin e 2 skuadrave, mendoj që Franca e mbyllë historin që pjesën e parë, dhe mund tjetë 2-0, 3-0 për Francën. Kroacia mendoj që nuk mund të bëjë gol. E ka shumë të vështirë. E i parashikim tjetër, do prishe teatri apo jo? Teatri, nuk mund prishe teatri. Si mund prishe historia e në të dhe qare? Mund prishe historia, trashëgimia kulturore. Nuk prishe, jo, parashikim të shumë. Jo, u mendoj që... Jo. Jo, mendoj që jo. Do të transportojnë të kur të ndodhin gjyve. Arber, parashikim jytë? Unë për finalen e vogël që do luhet nesër. Angli-Belgjik. Angli-Belgjik, them duhet ndeshje shumë e bukur, më e bukur se finalja, sepse janë pa emocion. Janë pa emocion dhe aty do duket vërtet edhe forca e Anglisë, do ta nxjerrë Luanin apo do ta mbaj, do t'i mbaj Luanin thjesht simbolik. Do t'i lëshoj Luanin apo jo, se deri tani si ka lëshu. Them që duhet ta fitoj Anglia sepse Belgjika është më pak e motivuar. Po dhe Anglia, por besoj ndoshta për të marrë atë trofeun simbolik. Unë jam me Belgjikën, por... Jo, s'pojnë trofe, mërë atë varësën. Simbolika. Êshtë simbolikën e kisha, ndërsa për... Pesë e kështë e shurë vëndë e dytë ditjerë dëshamë. Nuk ka vlerë, për ekipet në mëdha, si punë e Francës, ose Brazil, Gjermani, vëndë e dytë nuk ka vlerë fare.
Nuk mbahet mend, harrohet. Nuk mbahet, nuk mbahet. Harrohet, ndërsa jo, ka një kështu që finaliste. Ka qenë finale. Nuk kemi për ekipet e vogla, ekipet e mëdha nuk është statistikë që po, zotë Elisha. Sa për të madhe, më fal. Ah, më fal, jo, më fal. U morëm me të voglën, për të madhe unë nuk pres në një ndeshje shumë të bukur, sepse Franca luan me ka një stil shumë italian, për shkak edhe të Deschamps edhe sepse do të fitoj patjetër. Ndoshta duke qenë që Kroacia mund ta ketë marrë këtë parasysh, ndoshta edhe kroatët mund t'i përshtaten dhe besoj që mund të shkojë me penallti. Duhet të shkojmë me penallti sepse janë të dyja dhe un kam qejf që të shkojmë me penallti sepse nuk mund të mbyllet një finale me 90 minutë që i cili mund të jetë intensiv, por mund të jetë edhe shumë i vakët me llogari. Dhe fiton Kroacia. Sa e zgjatëm apo vet. Po analizë, analizë. Parashikimi juaj? Jo. Pres pritshmërinë e kam për emocione të bukura. Kam qejf lojë të bukur. Nuk bëj dot parashikime. Këtë ose Kroacia ose Franca? Jo, tjetër është dëshira, tjetër është parashikime. Jo, thuaj, thuaj një, ta kemi se do t'i transmetojmë të dielën gjitha këto. I kemi mbledhur, ë? E kuptoti Klodeta Dibra tha Kroacia në finale dhe tha pasaj që Kroacia fiton. Kupa vjen Ballkan, jo tekstualisht. Kupa vjen Ballkan. Po kjo del rastësisht, se si ka sërse ajo. Po jo, po ti e di që Klodeta Dibra ka parashikuar 92-shin Danimarkën. Ashtu ë, çfarë ka si oktapod. Në të dyshin, ata i solën nga pushime, dhe ju kujtohet në të dyshin, që u përjashtuaj Jugoslavia, Milena, sepse ishe lufta në Bosnjë, dhe UEFA përjashtoj Jugoslavin, dhe ata ishe me pushime, thirën ekipin, vëndit dytë ishte Danimarka, ata ishe me pushime, i thirën, u grumulluan atje dhe fituan Evropianin. Një dhe gjë ka ndodhë me Kroacinë, se ishte në play-off Kroacia. Do më dhëmë paka shumë... Kishe një rezik. Sepse nuk kërkon dhe njeri logari, Milena. Luarën pa emocionë, vetë, sëta, ne së futuat. Do dhëmë ti nuk thua asë një? Se parashikoj të atë, sa shtu. Unë fakta rova, kisha përgatitu, i pyte për ty që si ka mundësi që shkrimtarët, e ata ne më thëmë bjude, këtë pjude dhe bëjë, shkrimtarët shqiptarë nuk ka një fabul me futbolin, këtë sport që sa shumë e duham. Si ka mundësi? Salvatore Dalí e ka pasë... Ne, shqiptarës, ne. E ka pasë në elektroshoki të varfërve. Elektroshoki të varfërve. Futbolli, jo? Futbolli. Po, bëhe fjale për ato vitet 50, 60, ku ishen ashtu. Kurse tani, jo, tani është bërë nga që dhe bota është globalizuar edhe nuk mund të kjo është sportit të varfërve. Gjithë e knaqëm, si të varfërve, si të pasurit. Okej, kemi ardhë fund të emisionit. Falenderit, mjeshtër. Falenderit. Milena, falenderit. Kënaqësi që të kisha, isha mësuar të ftoja kështu si ministre, si deputete, po sot, vërtet ke shkëlqyer sot, ke qenë... Falenderit për ftesën, e kemi bërë bisedën shumë për para se Franca të ishte në finale, kështu që kisha premtuar. Ua, që parashikimi ke marrë. Edhe të shkruajta, është parashikuar që Franca të jetë në finale. Po. Falenderit, Sokol. Falenderit zoti Alicia, falenderit Arbër, falenderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot, nesër në 10 ritransmetim sërish, nesër në orën 22 nga ora Lançafoku. Natë mirë.